Mirëmëngjes, mirëmëngjes dhe mirë se erdhët këtë ditë të shtunë të datës 10 gusht, ora shënon 6:30 minuta në emisionin Ora Juaj. Përshëndesim të gjithë shqiptarët ku ato ndodhen në trevat shqiptare dhe në emigracioni. Përshëndesim dhe i urojmë një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi tek zhvillimet nga mediet, të cilat kanë ardhur deri më tani nga media e shkruar. Pikë së pari do të ndalemi tek gazeta Koha Jon, ku në krye artikullin e saj, ajo shkruan ndue Kola, e vërteta mbi konçensionin Milot Baldren. Intervist me ndue Kolën, drejtori përgjithshëm i kompanisë ANK. Për më tepër, artikulli vijon në faqen numër 2. Rruga Milot Baldren, Basha, modeli i vjedhjes nga Rama, është fryrja e kostove të tenderave dhe koncensioneve. Editorial, Ilir Meta, njeriu që po del ball për ball antishtetit Rama. Kryeministri Edi Rama për Euronews, ndarësimi në BE pikësynimi i Shqipërisë. Vendimi, presidenti Meta kthen ligjin për Akademinë e Shkencave antikushtetues në faqen numër 10 nga zëri i Amerikës. Tiranë, enigma e memorialit kushtuar viktimëve të grushtit të shtetit në Turqi në faqen numër 10. Enkeleta Libeaj nga Partia Demokratike po në faqen numër 10, Raj 3 faktoi se krimi organizuar shqiptar është i mbështetur në të gjitha nivelet e qeverisjes. Ish-ministre e integrimit Klejta Gjoshën në faqen numër 7, negociatat vetëm kur të kemi përfaqësues të përgjegjshëm, nën kryetari LSI-s Vasili, PPP të parat e për Lara dhe të plaçkitura në faqen me numrin 10. Intervista, shefja e operacionit ndërkombëtar të monitorimit po në faqen 10. Bashkimi Europian pret që aktorët politik të përfshihen në dialog pa vonesa. Dekreti, porti i jahteve, Orikum Dukat, presidenti rëzon koncensionin, vlera e koncensionit u rrit fiktivisht me 16 milion euro në faqen numër 10 të gazetës Koha Jon. Do ndalemi në një tjetër të përditshme që është gazeta shqiptare. Nga Gjorgji Kote kemi opinionin e ditës, Boris Johnson i treti i vërteti është pyetja e Gjorgji Kotes sa i përket kryeministrit të ri britanik pas dorëheqjes së Theresa May-t. Kemi dhe një opinion tjetër të ditës nga Vesela Çerneva. Bashkimi Europian e ka fshir Ballkanin Perëndimor, opinioni i ditës në faqen numër 21 të gazetës shqiptare. Kur artikulli i gazetës shqiptare, presidenti i kthen kuvendit koncesionin, Ministria e Ekonomisë nuk dha miratim. 12 shkelje, Meta rrëzon PPP-n e Orikum Dukatit. Pasi i ktheu kuvendit ligjin për rrugën Milot Baldren, kreu i shtetit nuk dekreton një tjetër kontratë, ndjekje penale kush e hartoi, anulohet edhe ligji për Akademinë e Shkencave. Kryeministri, intervist për Euronews, Rama, synimi ynë është antarësimi në Bashkimin Europian, Basha, hidhen para të përçahet opozita. Kryetari i BD-s, jo dialog me Ramën në pushtet vim për mes zgjedhjeve në faqen numër 2. Arsimi i lartë, urdhri i ministris, kategorik që mund të aplikojnë në programet master në faqen numër 9, reportaj në faqen numër 8, historit e shqiptarve që punuan me kanabisin në Angli. Sa do t'ulen taksat për emigrantët në Greqi në faqen numër 10? Detajet e organizimit, 121 artist në superfestën që nis nga 14 gushtit. Troket, festa e Bira Korça zbukurohet qyteti në faqen numër 7. Dasmat e pritshme, VIP-at që do të shkojnë në altar gjatë këtij viti në suplementin Bluetooth. Në faqen numër 19 do të mund të gjeni tokat e lira për 37.000 pronar, si aplikohet për kompensim fizik. Do të ndalemi tek Gazeta Shekulli, kontrolli i lartë i shtetit, politikat e qeverisë jo efektive, nuk garantohet siguria e medikamenteve, barnat pa kontroll, 110 milion lek dëm nga abuzimet në treg, është kryer artikulli i Gazetës Shekulli. Do të ndalemi tek Kadareja, shkrimtari më i madh i gjallë shqiptar, pretendent për çmimin Nobel në letërsi. Krijova letërsi normale në një vend anormal. Shkrimtar, intervist për prestigjozën franceze Le Monde. Kam shkruar për dekadat e tëra në diktaturën më gjakatare të Evropës, shkruan në intervist, ose më sakt, thot në intervistën e ti, ikona e letërsisë shqiptare dhe botrore në faqen numër 19, Ismail Kadare. Letra e sot me Lavdo Shferuni, rreziqet nga koncensionet me kosto të fryera në faqen numër 8, opinion Petrit Selimi, çfarë do të presim nga Komisioni Europian në faqen 9. Henovefa Ruiz Calavera, jo kompromise që dëmtojnë krimin e shtetit ligjor në faqen numër 14. Po sa i përket çështjeve të së drejtës, kushtetuesja mbyllen intervistat me kandidatët, kush janë juristët e spikatur në faqen 10 dhe 11.
Do ndalemi në të tjerë artikull tek intervista eksperti së drejtës europiane Andi Hoxhaj. Klasa politike ka sabotuar zhvillimin, të ndryshohet sistemi zgjedhor për para zgjedhjeve të ardhshme në faqen 4 dhe 5. Do të mund të lexoni në faqen 6, rrëzohet Orikum Dukatu, miratua pa firmën e ministrave. Arrestimi, dënuar me 15 vite burg për trafik droge, kapet i shumë kërkuari në Vlorë, në faqen me numrin 11. Do ndalemi tek gazeta Tema, e cila në faqen numër 5 të saj, ka artikullin Ristani kundër Bashës, nxori Partinë Demokratike jashtë sistemit, Rama, kryeminister. Tek antena brenda familjes, Jari e shikon me interes memorialin për dëshmorët turq të grushtit të shtetit. Në faqen numër 6 dhe 7, Meta nuk ndalet, kthen në kuvend dy ligje të tjera të majorancës. Me robazër në faqen 8 shkruan artikullin e tij me titull Pas Berishës, Meta i duhet vetëm si shërbëtor. Pse Berishës, Meta i duhet vetëm si shërbëtor? Kjo është pyetje që bën me robazër në artikullin e tij në faqen numër 8. Kërë artikulli i gazetës Tema, Lidershipi Demokrat njëhë 13 tetorin, por bojkoton zgjedhjet. Basha dhe Berisha përdorin mizorisht Metën kundër Ramës, por e mbajnë largë Partisë Demokratike. Artikulli në faqen numër 8 i shkruar nga Artur Ajazi është me titullin Lulzimi ka nisur betejen si Ministri Financave, ndërkohë në faqen 9 Ilir Zeri shkruan Memoriali i Turpit, Alfred Peza shkruan në faqen numër 9 po ashtu, pse PD-ja po rikthehet në sistem pasi të ikë Meta si president. Gazeta Liberale është gazeta tjetër në të cilën do të ndalemi. Suplementi Ide dhe Debate i Gazetës Liberale ka temat si e kam njohur Mustafa Nano, polemika e Eugen Mërlika, ku gabon Clementine Mile dhe opinion nga Angelo Panebianco. Denoncime pas zgjedhje është krye artikulli i Gazetës Liberale. Ndërsa i ka ndërprerë protestat në rrugë, kreu i opozitës është i fokusuar te denoncimet e aferave korruptive të qeverisë. Basha flet për projekt ligje që do të luftojnë krimin dhe parat e pista, por konfirmon se nuk do të hyjë në zgjedhje vendore të 13 tetorit. Qëndrimi opozitar mbetet i njëjti për zgjedhje të parakoshme dhe largimin e Ramës që pritet të përshkallëzohet me protesta në shtator, do të lexoni në faqen 4 dhe në faqen 5. Editoriali nga Preç Zoga i eksperimenti i opozitës jashtë pushtetit. Profil Rakipi, Ip, Red, nga Reldar Dedaj. Intervista Rama ndarje e Shqipëris nga Macedonia sjell destabilitet. Bilanci i sukseshëm i UET-s për ndërkombëtarizim, 1 milion euro bursa. Mapo Weekend, gazeta tjetër në cilën do të ndalemi. Një muaj pa politikë është kërë artikulli i Mapos, si po pushojnë shqiptarët, këtë gusht do të mund të ledoni në faqen 3 dhe në faqen me numrin 5. Mapo Letrare, intervista Rudolf Marku, poezi ambicioze për intonacionet të reja, kritik nga Mark Simoni, një vajz për te mbrëmjes. Tregim nga Dacia Mariani, Mure Nate, ese nga Italo Calvino, përse të ledzohen klasikët. Profil Voltana Ademi si kështjela e fundit do të mund të lexoni në faqen me numrin 9. Opinion nga Anton Palushi, nuk është punat e buka zoti Basha, po te kurthi i të ardhurave. Koment në faqen 8, rreziku nga nënvlerësimi i supremacistëve të bardh, doktor Arben Ramkaj. Komenti i faqes 8, të bësh botën të pasigurt, Vladimir Putini, 20 vite në pushtet, Mio Drag Soric është komenti i ti. Në histori do të lexojmë takimi i parë me baban nga Blerina Gjoka në faqen 10 dhe 11. Mapo Aktualitet në faqen 6, Tiran, enigmat e memorialit për viktimat e grushtit të shtetit në Turqi. Speciale në faqen numër 7, si po lirojnë të fortët e 97-ës, emrat që kalën në qelit. Intervista në faqen 12. Agron Shehaj, si i gjej të dhënat për skandalet financiare të qeverisë. Një tjetër gazetë në cilën do të ndalemi është gazeta Standard, e cila në krye artikullin e saj shkruan rast unik në botë. Është çështja për memorialin e kushtuar viktimave të grushtit të shtetit të dështuar në Turqi. Vasalitet apo pazar është pyetja. Pra pas skenat e plota, bashkia u ngre monument te liqeni 251 ushtarëve të vrarë në grushtin e shtetit të 2016-s në Turqi.
Raporti i kontrollit të lartë të shtetit në faqen numër 10, qytetarët mashtrohen me sigurinë e barnave, shteti humb qindra milion lek. Konferenca e Bashës në faqen numër 5, po hidhet para e madhe që të përçahet opozita, mungesa e spakut, vepërtin zare e Ramës. Në faqen numër 4, politik i rebeluari. Bushati ironizon Ramën përmes Ismail Qemalit. Dia, antipodi më i qëndrueshëm përballë krimit. Në faqen 8, çështja e teatrit kombëtar. Rama shuan dyshimet përfituesin e tenderit. Basha, do padisim arkitektin danez. E premte e Zez, faqja numër 7, ngjarje tragjike. 4 të vdekur brenda 24 orëve, 2 persona hidhen nga pallati. Në faqen 2 dhe në faqen 3, aktet e Ilir Metës, presidenti mburoi kryesore e interesit publik dhe armik i PPP-ve klienteliste. Flet eksperti i arsimit, Zhapaj, ndryshimi mesatares detyron maturantët të shkojnë tek privati ose të emigrojnë në faqen me numrin 8. Do të ndalemi tek gazeta Telegraf, kryeministri Edi Rama, nëse Maqedonia e Veriut çel negociatat përpara Shqipërisë, mund të destabilizojë rajonin në faqen numër 2. Bushati thumbon rilindje në faqen numër 2, forcimi i identitetit kombëtar nëpërmjet arsimit, kulturës, themeli i projektit të rilindasve të shekullit të 19. Kryebashkiaku Veljej në faqen numër 6, investimet në kryeqytet do të vijnë tashmë në çdo lagje për të përmirësuar jetesën e qytetarëve. Politika e ditës, presidenti Meta kthen në kuvend PPP-n e rrugës Orikum Dukat. Valbona Sako takohet me përfaqësuesit të shoqatës Durrësi, Bledi Sulaj. 13 tetori të respektohet nga partitë për zgjidhjen e krizës. Xhelal Mziu, së shpejti, zgjedhje vendore dhe qendrore. Këto do të mund t'i ndiqni në faqet 2, 3, 4 dhe 5. Do të ndalemi tek krye artikulli i gazetës Telegraf, Erdoganizmi i Shqipërisë dhe Gjon Turqit Shqiptar në faqen 6 dhe në faqen 7. Ali Aslani, njeriu besnik i Ismail Qemalit dhe poemave, Hakërrima e Vlora, Vlora. Kush është adetari që punojnë në tre sisteme, me Ismail Qemalin si sekretar në kohën e Zogut, kryebashkiak i Vlorës, dhe në sistemin e Enverit, themeluesi i lidhjes së shkrimtarëve, si Ulana Harres dhe pse u braktis nga regjimi komunist. Ali Aslani, një ndër poetët më të mëdhenj shqiptar. Suplementi mjekësor në faqen 18-19. Kush rrezikohet nga aritmia, simptoma dhe tre trajtimet që kurojnë sëmundjen, rrathët rreth syve, tregojnë sëmundjet e veshkave dhe anemin. Shëndeti i mendjes në moshën e tretë. Opinion dhe koment në faqen 3. Shqipëria është parajse mafjes nga Enkeleda Libeaj. Në faqen numër 4 shkruan Kleda Gjosha, qeveria përgjegjëse e dështimit të integrimit. Se i përket mozaiku dhe aktualitetin, në faqen 6 dhe 17 do të mund të lexoni Lefter Maliqi, Bashkimi Evropian bllokoi publikimin e përgjimeve nga Bildi. Doktor Hasan Luçi, revolucioni studentor francez në maj të 68-s. Lazgush Poradeci, poeti lirikave, gjallë do të jem edhe 500 vjet të tjera. Enver Troka, tomorin me Kalan në ditën e pelegrinazhit dhe NASA, faqe 10, 20 dhe 21. Në faqen 5 dhe 22 do të mund të lexoni Kickback me kosto të çfryra është edhe më i rrezikshëm. Sport, profesor Xhevdet Zekaj, kategoria superiore në krizë cilësore. Këto ishin edhe gazetat që kanë pritur deri në tani në redaksin e Ora Televizion, që mundëm që ti lexonim sa i përket zhvillimeve nga aktualiteti, politika e të tjerë. Do të ndalemi tek telefonatat nga qytetarë të ndryshëm për të folur sa i përket zhvillimeve politike në vend, mbi aktualitetin, por gjithashtu edhe problematikat që qytetarët kanë. Gazeta Telegraf shkruan të pikrisht për një ndër poetët më të mëdhenj që kanë zjerë në njërë kombi shqiptarë, si që është Ali Aslani, dhe poezinë e ti Hakërrim, apo Vlora Vlora, që janë kryevepra të poezisë shqiptare, kryevepra të stilit, kryevepra të rimës e të tjerë. Do të ndalemi tek telefonatat. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje dhe urime për emisionin. Ju faleminderit, mirëmëngjes. Bashkak nga një intervistë e asaj zëvën Zvilisa, qasa në ndajtoresha, ku tej ajo, me mbjemin hajni të ti themuna. Edhe e kupton vetëm se ase unë bjemi në hajnit. Edhe, ku vjen problemi, në ashë mërzit, krye kriminerit Edi Rama se
italian dhe atë shi kanë folë për ne, shi krimi, krimi, droga, droga. Po. Edhe në asiri këtë, që o kjo ministra, zëvëndës drejtore, a qatë rinjë në shkjo, a mund dhe bëjë qikë dhe aty në propagandë, se s'kanë marrë vesh e koma dhe duhet me dalë me edhe jerë Edi Ramën në Britani me folë për rezultatet e mlaje që ka këtu për krimin edhe për drogën. Që kjo e ashtë të qujtora, hajni, ta. Kjo o tha gjithë kriminerët në burkë, gjithë kriminerët për njërohet të ujë, e po hajnë e po pinë birra, po knaqën e për bloqet, e në për, po bëjnë plashet, kurse i valizët merë pega të rajon ma në 4 orë, ata gjithë në gjama, që ti kishte fut bune të rama, po ma në për rajone. Se kjo është ajo, revolta që nga jetë populli, se ti zoto 300.000 vene pune, e kur je puni, as i ven pune, e të të rojtë e tjetë i zë gjamat atje. E lajo është gabim. Po, po që do bëjej, kur tu, ligjën e ka ma ligjën, e kanë kriminelat, me krye e diramën. Ju falenderoj, zotri, ju përshëndes. Ju falenderit. Ju falenderit për shqetësimin tuaj. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, zotë gazetarë. Mirë mëngjes. Po, zotë. Desha të glasë për bashkitë e Shqipëris, si mojë e dirama më policije, më forësë policore. Po? A ka novë në vend bosë, në demokraci, në shtetë bosë, të mërën bashkitë më forësë. Se e më banditë. Se ka mundësi e vorëve se vërisë kënë e ishtë, unë ka gjatë, në gjithë të skandale që ka novë. Dhe gjithë kërë ministrë dhe Balkanit japin dërheshtë për një skandal, për një gjanë shumë vogën. Kjo e këzëstër një forës në Sevrejqë, kështë kënë një ishë që shumë vogën ata. Dhe kur dhe tjetë kë? A më në parashikon njëri këtë punë, kur dhe kur dhe Sevrejqën kënë një ishë? Më dorë të ekot të në Shqipërinë. Kuptaj, kuptaj. Ju falenderoj për shqetësimin tuaj, zotri. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi tek një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, zotri. Kam një sqarim ose një pyetje të bëj. Sa politikanë kanë? Po. Na tregojnë lloj-lloj gjëra te televizorët, është ti, neve i shikojmë, i dëgjojmë, njeri merë vesh nga italishtja, tjetra nga greqishtja, tjetra nga anglishtja. Ata, qa thot italiani, që në në bashkë ashtu. Një, është ato s'ka nevoj për të prilluar e për të shtuar. Se ne i gjojmë vetë, i shikojmë vetë, i qafuon e qafstuar. Ka fillua në Lazarati e ka da në tropoj shashashi gjinë në 90. Edhe raj nuk i gjinë akoma. Një, e dyta. Sa vajti rrugë e komi që u planifikua, edhe sa leku përfundua, edhe se është përfundua akoma. Një, e dyta. Rrugë e Elbasanit, tuneli. Sa u planifikua, sa Liberisha, edhe sa vajti. Ka janë kohet për këto rrugë. Unë jam i bjus të nasiri, edhe po bedh një rrugë duhet e një shesh. A ju fut një 2 metrë thellë, edhe bravo i qofë, rrugë me taban. Po jo rrugë për të vidhë. Se shto, vit për vit, sa vit ka rrugë e Elbasan, diku ka filluar, tunele të tëra, edhe përfundoj me aj sa përfundoj. A janë lekte shtetit to, a janë kohet sot, pse bedh rruga kaqë autostrada, pse ajë. Po do bërë ajo, se zbërë, jo se mbroj atë. Po mbroj vetën time, se lekët tonë e ato kështorë më mbrapa. A i mund të planifikoj me 5 milion lek rrugën, të vjetra fjala vjetë, e përfundon me 700 milion lek. Miliard, mos temi miliona. Uroj për emisionin. Ju faleminderit. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë të bukur. Do të ndalemi tek një tjetër telefonat. Alo, përshëndetja. Mirë mëngjes. Alo. Mirë mëngjes, zonjë. Mirë mëngjes. Po, zonjë, më thoni. Disha të themë, zoti gazetar, që këto nuk janë në bashki, këto janë komiteti ekzekutiv e këtë për popë një bashki. Po pse të duken si komiteti ekzekutive? Si të besën kjo. Po, shtu janë, si ka burë partia. Si mund vesh me 5% në tërë qytetit,
të thyesh dyet, të thyesh gjame dhe të futesh brenda. Këto vetëm partia komuniste, socialiste i bën. Jo, jo socialiste, nuk trem, po rinitje për shumë. Mm-hmm. Kështë që pëse duhet të bashki? Jo, është ofendim që tu është bashki, po. Mm-hmm. A, komitet e ekzekutive i jemi shumë, okej. Okay. Mm-hmm. E pra, dhe populli, zoti gazetar, po vuan, po shko në katastrofë. Mm-hmm. Pëse po e qojnë këtë popullë, ati ku zë banë në? Kus po në qënë? Dhe Edi Rama thotë se ta marri Makedonia Veriore. Mm-hmm. Pëse, po pëse mos ta marri, mos të është korekt? Mm-hmm. Kus jeti? Tu vetë vidhet, po vritjet, pra qitet. Dhe gjitha të kam një nderim dhe një respekt të, edhe për presidentin që mm-hmm. po fletë dhe po kthen ligje vetëm në të mirë të popullit. Mm-hmm. Dhe për këtë, bravo, sinqerisht i politikan shumë sofistikatur. Mm-hmm. I ka dalë balë për balë Edi Ramës. Pse? Për të mbrojtur popullin. Është presidenti i tërë popullit. Kuptoj. Kështu kush është Edi Rama? Kush është Rilinja? Po që bëhet kështu, Rama? O popull! Hajde mo të dani të pjekjes për para si popull që jemi, morti se të në shkatruar, ma. Sot aji për rrugën e kombit, për të ngërt morti. Pa ajde shiko këtu, ma, se si po bëhet vjetë herës për bulevardi, e kanë zhytur e gritur e qinë herë. O për këtë anë vjedhje, ma dhjetë. Ju falemderit që ndatë shqetsimet tuaja sa i përket realitetit ekonomiko-politik në vendin tonë, do të ndalemi tek një tjetër telefonat. Do të doja më shumë të po, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Përshëndetje, shere pa. Përshëndetje ju, ju falemderit. Po, doja të bëja një se këshu e kemi në shqiptarët, se nuk e si për para i kim prapa. Po. Sa të ketë në Shqipëri, si e i shere aku që foli për rrugën e kombit, mm-hmm. Shqipëria nuk bën për para. Mm-hmm. Se dhe në qofë se voli saliu, iku. Po, zonë. Maro, iku a i e i tjetëj. Kjo po të pip gjakun, po vje pasën, po të në taktat. Mm-hmm. Në kone saliu, vjedhin vjetë. Mm-hmm. Mund këtë vjetë saliu, nuk e di, po ka fjerë gjithë popullit. Mm-hmm. Kjo zuri, ato drita që nga 90-ta, mm-hmm. ua ma piu gjaku gjithë qipta, gjithë tjure. Loj, do kësha se një fjallë, po nuk lejohet në televizor. Ka një popull që jam shua rokos, mm-hmm. që se kanë përgjërë, një, ne po fajmi sot, a i po rritë takë në shpisë sot, e se katë ta herë që po e rritë. Mm-hmm. Kësë thot vodi saliu, iku saliu. Mm-hmm. Vodi, iku, maroj, ka 10 ditë, ka ikur, ka dekur. Ta një që popën ky, ky po ha bukë sot me këtë tjetrin, që po i pi, që më ka vajtru nuk ka dhët perimet, nuk ka dhët përveç hormoneve, përveç kimikateve, mm-hmm. përveç që po ha bukën e derrave të tërbit. Ate që ha tërbi, ua e derrave, popullë shqiptare ha, e ha bukë. Thotë, Shqipëria në vëndët e para që eksporton domate, dhe popullit tu e hamë 1200 e kilen. Të ngon që popullit ti e gjiram ma pasak po, një domate. E kuptoj shqetsimin tuaj. Ju falemderit, ju falemderit dhe ju përshëndes. Ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Mirëmëngjes, zotëri. Mirëmëngjes, zotëra dhe mirë. Ju falemderit. Ju falemderit. Po, në fund kam një vërejtje për ty. Po, më thuaj. Jo, të dhe njës një, ore, ajo Itali, ata, aji prokuror italian, lore, le të shkoj atë Italina, i se ajo na i mësoj mafje neve, mm-hmm. e nuk e dimin fjallën mafje dhe fjallën drogë, qande, droga, mafja, prostitucionja, mm-hmm. e mundohet të bej, që nga 2016, ajo je përreportasht, ashi, ajo shqitur i mutit. Një, mm-hmm. e dyta. Ta. Ore, ajo bashkë, a kam suanu i laf tjetër, po veç krim, ka të hapë televizor, krim, vjedhi, ajdu, krim, po në një e mirë, nuk i shberbe në këtë Shqipëri. Mm-hmm. Po, unë byll ato kazinote, unë byll ato jak, po bëndë, të një formalitetja. A është bërë në një e mirë, a kam suan në shkollë në një, a vetë më të krime, dhe e treta. Po. Ti e djali mirë, djali kjetë, shumë i kjetë, i edhe simpatikë. Po, mos u je pa, si shme dhe edhe mua politikë, se e prishe traditën e klodit. A i, këj stacioni tuaj, se ora juaj, ora për ne, kemi nëjë problem. Po. Nësa këtu, dual tër militantës, po plasin si nga një kra, një kra tjetë, po shajnë me lafet më të ndyra, si do mos aju gjama e se. Se 4-5 veta e dalë, ato dalë i ta qenë qikë, ato dalë i aju i Roskovejtës të ne. Mm-hmm. Aju gjama e kriminell, kuj e kriminell një aty, kuj e ka pilat e atë kriminellit dhe ti. Mm-hmm. E pasë jo më të resin, këtë e më të resin një atë. Ju falemderit. Ju falemderit edhe për tërheqjen e vëmendjes që bët, ju falemderit, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Ashtu si që tha dhe zotëria, do të doja më shumë ti të ndaleshim tek problemet e qytetarve, se sa tek gjykimet mbi politikën. Ato janë tejet të rëndësishme, por problemet e qytetarve do të luanin një rëndësi më të madhe për emisionin.
Do të ndalemi tek një tjetër telefonat. Yes. Mirë mëngjes. Ju matë intervjisën e kryeministrës si dhe temat. Po. Si të është në futët Shqipëria, po si futët Shqipëria, po futë Maqedonia, po nuk futët Shqipëria, do këtë razinë e bërgjë. Po si të futët Shqipëria në Europë, me këtë kryeministrës si dhe. Po. Si të futë. I kryeministrës një qeverisë merë të në bashkitë, në zbitës, në së Europës, në vitin 2019. Me këtë korupcion të jashtë zakonshë, me këtë papunësi, vafrit masë, vafrit dhentë, si më të futë i Shqipëria në Europë? Si ka mundësi? Me këtë rrugarë që në drejtojnë Shqipërinë, me i kryeministrë legendë të rritur e rrugë, jenë vërdalë gjudit duke mashtruar. Ju falemderit, zotri. Ju falemderit që paraqisni shqetësimin tuaj sa i përket integrimit tonë në Evropë. Ju përshëndes dhe ju uroj gjithë të mira, do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Më falni, ju kam marrë një tjetër, po s'kenë që ju ka qenë Klajdi. Po. Jam nga një fshat i Vlorës. Po. Kemi një shqetësim po. me transmitimin e energjisë elektrike. Po. Kalon linja 500 volqin dhe po. Ne kalon, do më thënë, këtu mes për mes lagjes. Po. Është një shtyllë, po. Ajo është gati në rënje. Epe, 500 volqi, 2 metro në toka, do më dhe në bajnë vetëm telat. Pa. Aty për shumë ka rezishmirja, ka kap dhe kapshto, po ka rezik dhe për fëmi, do marrë jetë njërzish. E kam nisur dhe me fotot e kë ora juaj. Nuk e di, si është fshati, më falë, si e ka emri fshati? Fshati Sevaster. Në Sevaster. Ju po thoni për një shtyllë e cila transmiton në linjën 500 kV. Jo 230 mes për mes lagjes, ka rrezik, do marjet njërës, kapsh ka marë, po hajde dhe kapshet. Po, kuptoj. Ju falenderoj shumë për shqetësimin tuaj, ju përshëndes dhe do të mundohemi që të bëjmë diçka sa i përket kësaj problematike, cila me të vërtet ka rrezik shmërit lartë për qytetarët. Ju falenderit, do të ndalemi në një tjetër telefonat. Mirë mëngjes. Rrugët që janë do, rrugët janë zhvillim, në diskutohet që do e bojnë, arruta, që se do të heci dhe një për para. Pa. Por, që ka soshi rrugë, që rruga kombit, pa. Që ka dhe pra arti, pa. Me një rrugë në fjerë, që është drejt, me qëmime, nuk shkoke. Tematit ka revizor për këtë punje, tematit për saj që foli, nuk e dhja e mona e me rrugët i dhe do. Nuk foli dhe shumë e tërë, ka që 5 lek bo kjo, 10 lek bo kjo, ajo është me ku ka dhe për ardi, qëminët jonë përdoserën e kele, vëtëm? E kuptoj, e drejt. Ka 500 push rruga. Rruga duhet bo se zdo, në atë jo me atë zotnin e omire. Rruga do ti, zdo ti, rruga do po e co i gjillim. Par rrugë nuk ka gujetën venja, vëtëm? Kuptoj. Do me gjillu venin. Edhe këto rrugë, besoj se duhet bëhen brenda një loj standarti dhe mos të fryen kostot. Nuk diskutohet, nuk diskutohet. Besoj se jemi dakord në këtë pikë. Po, nuk diskutohet, ka teknik për atë punë që e pro, tani ka mjetë... A kemi pasur zakonisht fryrje kostosh për rrugët në vendin tonë? Sa të dush, ndaj dhe shumë qytetarë kanë një farë të drejte që të... Po, si shka drejtë, nuk thamë një që shka drejtë, por, ti ndajmë gjonën. Kuptoj. Ajo rruga kombi që e thonë këta me i kjale, ka dhe për arti pambarim. Ju përshëndes, zotri, ju falenderoj për shqetësimin që ngritët. Rruga kombit me të vërtet që luan një rëndësi parsore për të lidhur kombin e ndarë shqiptarë, Shqiprinë me Kosovën. Ju përshëndes, do të kalojmë në një hapësirë publicitare për të rikthyer sërish në studio me problematikat e qytetarëve këtu në ora juaj, në ora televizion. Zonja dhe zotri, jemi drejt për drejt, është ora 7 e shtunë datës 10 gusht, këtu në emisionin Ora Juaj, mund të nëndiqni në Ora Televizion, në Channel One, në platformat online, por gjithashtu edhe në Radio Ora në 96.7 MHz. Përshëndesim të gjithë shqiptarët kudo që ndodhen, ata që ndodhen në Republikë, jashtë të Republikës në trevat shqiptare në emigracioni. Përshëndesim dhe i urojmë një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi tek telefonatat me qytetarët për të dëgjuar dhe të mundemi që të bëjmë diçka për të zgjidhur shqetësimet dhe problematikat e tyre. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Jo ma qytetarë nga një brazë, dhe me përbabi, ka se bërë nga gazetare, ka të vina zovinda, dhe përgjigje. Zotri, ti ke shumë të drejtë që të kërkosh
diçka të tillë, por edhe ka dhe një lloj prioriteti të gazetarët. Ajo është një problem problematik që e folëm, por ka dhe një hierarkizim të prioriteteve të gazetarëve. Ju përshëndet, sa po të kemi mundësi që të do të të kontaktojmë për problematikën që ke shfaqur. Ju përshëndes. Zotri, ta thash edhe pak më parë, është verë dhe shumica e gazetarëve janë me pushime, ka dhe një lloj prioriteti sa i përket problematikave që po trajtojmë në këto kohë. Nuk është se problemi juaj nuk ka rëndësi, ka rëndësi të jetë të madhe, por sa po të kemi mundësi do t'ju kontaktojmë. Ju faleminderit. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zonjë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, ju përshëndes, më thuaj. Nuk është e vajzë politikë, se u lodhëm nga trusë, po i bëj një thirrje atij kryeministrit edhe atij Lames, po, që kanë bërë VKM-n, po, për ndërtimet para 91-shit, dhe tani është puqa Luizmi me atë hipotekën, kadastra. Po. Por, du të adin dhe këta ato, në që këse kanë bërë njëri që në gjonë të telefonatat, po, që janë edhe që një janar dokumentat, po, edhe i sorollat njerëzit në atë farfeje, ka vë dhe i drejtor të ri që ai në shkurt ikën, në tre muaj i ndronë, por, në shtator se dhe shkurt, por, vetëm një gjë, që duhet të fusë një kontrol, se po e sorollatin popullu, dhe sa i qitë VKM-në, VKM-ja është liqë, edhe këtë liqë, tu në durës, asni nuk e zbaton. Ta shi, o nuk e zbaton, se duan lekë, që ta shi kjo për këtu i të aktu është, ose nuk duan të dëgjojnë VKM-n e kryeministrit. Ne na i ndori kryeministri me VKM. Tani këto pse nuk e zbatojnë, po të sorollati. Edhe që pa mundur që të presin dhe të sqarojnë në mënyrë arbitrare. Dhe shumë njerëz ankohen. Prandaj duhet të japë një zgjidhje. Lamja, ta një gjoj këte edhe të dërgoj Durësit edhe pse nuk e zbaton VKM-n, që e kanë djerë. Ju si gazetar që jini, po deshët, ju e di që jini me pushime me leje, por ja këshumë gjele njëzit pak na që kur që plëtson, sa jenë djerë, të nuk e japin. Kjo është qështë. Ja, kjo është njëzit që ka vënd të nësuar. O i kam bërë, e bëjmë për lek, o e bëjmë se s'duar, ta në gjojë VKM-n, se s'ju intereson. Këtë desha unë si gazetartë më zgjithit. Ju falemderit, ju falemderit. Po, ju përshëndes, ju falemderit dhe ju falemderit për tërheqjen e vëmendjes ndaj këtij rasti. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo. Alo. Përshëndetje. Përshëndetje. Po, përshëndetje zotëri, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, më thuaj. Jam një pensionist nga Elbasani. Po. Po zotëri. Ka rënë linja me zotrin nga Elbasani, e përshëndesim, do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje zonjë, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, më thuaj. Ma shkas njëra diskutimet e shumë të që bëhen të një situar. Po. Respekt të për stacionin të uaj. Po. Duhet të ndalën vetëm të një qështë, që vërset kemi 30 vjetë që në shqetson. Po. Dhe kjo është qështë e pronave. Po. Ju e dini shumë një shë të ka vjetë në gjërat. Kush i bëri ligje 7501, kush e zbatoj, dhe si për zvaritit nga pjesa tjetër. Unë të ndalën vetëm tek Partia Republikane, që përfaqësohet nga Zoti Mediu, më vjen keq, por nuk duhet të bëj ndonjë epitet. Është vetëm njeriu që ka bërë asnjë gjë më të vogël për pronat, as ka mbrojtur pronar, as ka votuar për ligjin, asnjë gjë absolutisht, dhe pronarët janë aty ku ishin dhe më keq se ishin. Pra, mu duket, si mund të ishte në Evropë, pa bërë ligjin e pronave, si të merë ai të ndash një tokë që së shtëndet e apës të tjerëve, që vinë nga malet, nga fetat e në fetë pashtë. Është e drejtë e se cilit të jetojë. Por, si mund të jetojë shti në tokën që së shtëndja, edhe në tokën që është shtetë. Ne dalim dhe ja shtetit, qikojmë një gazë të bësh gabinisht, të vëpran nga tjetëri sutë brënda të këtë mbrapsh, një pas dhe shërushëm. Këtu jo që miratohë të ardhja atyre, po i duan për bota inderuar. Dhe kjo në shqetëson vërtet, dhe ndihemi keqë për mendojmë që sa keqë e zbatuar kjo ligjë, sa keqë për të rejtojnë, edhe deri në fund kjo do të alërë litarit të
të pazgjidhur, dhe më thënë, një parti hikë, një parti diren, vetëm i shfrytëzojnë këta njërës të mirë, që kanë arë nga halli, o nuk e qojë halë, kanë arë dhe në 30 njërës, në ndërshëm, dibranë, kanë arë në ligjën tiranë, sa do kjo tokë 5 lekë urdo, me dhe 3 lekë, okay, po ju të zaptoshti, të bësh një flamur të pandershëm aty, dhe cuash, është tokë e dzanon, po është kjo ligjë tjetra pasaj, vjen tjetëri dhe kërkon të fustet, e ratë pak tokë që ti kema në tojnëza, tot jam dhe unë tot, jam dhe unë tot se kam pushtuar, dhe unë tot dua pjesën time, dhe të vë 7-8 pjesë para, të tot dua 7-8 tyrje, dhe shteti jam i raton, sepse nuk do zhjurë në ato, dhe shteti atyri e tyrje më shumë në tokën time, që jam unë pronarë, dhe unë marë 2 hyrje, dhe ajme 4-5 hyrje, dhe mua më jep një tokë për kompesim, që tot mere me 4-5 lek vjetra, që është një paradoksë ndërruar. Ju falenderoj. Shka kalem po, e di vitë sot. Ju falenderoj. Ju përshëndes. Po, e di. Ju falenderoj. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Zonja, unë dalë tek ligji 7501, një ligji cili ka shkaktuar me të vërtet shumicën e problemeve të tranzicionit shqiptar. E vërtet, 7501 ishte i miratuar në fillimet e demokracisë, është ligji i cili më së shumti ka sjellë problematikat e pronës në vendin tonë. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Mëngjesi. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mëngjesi. Mëngjes, zotri. Sokol Qilisufa, jam brava i burri që bëj këto denoncimet publike. Po. Ta është ndihje me, unë e për denoncoj, ta është fresh, jetë që është mos mrami, të zyri anë kjesave në Ministrinë e Mramshme. Edhe ishte një qunë, e kam gjithë edhe një dite, e ke kupto? Jo, fa, nuk mujmë të përftokollojmë anë kjesën, se nuk është shesi këtu, nuk është shua, shua, nuk ma mori si përfumim. Po i thash, sa, hajde ditën e hane, po i thash, atalon, thash anë kjesën këtu, thash, edhe dhe ditën e hane, pra ta marë përtokullin, e ke kupto? Jo, thash, si baj dokumentat në rëmë e vetë, oke, i ka. E kanë morë stil këta. Tani, më falë, edhe njërë, cila është ankesa që ti këta një tamam? Ankesa që kam unë, është, unë e shkova në Ministrit Mansë për ankesat, për që kalzuë penalisht gjitha institucionet e Republikës Shqipërisë. Asis institucion në Republikën e Shqipërisë nuk në bazë të kushtetutës. Asë një, këta gjitha institucionet e Republikës Shqipërisë e kanë përvënos kushtetutën e Shqipërisë. I kanë bon zyrat për delo, i kanë bon zyrat, i fabrikojnë dokumentat e falsifikume si pas dëshirës tyre. Unë e shkoj të ashe, si popull, ankesa e fumit, të thash, përgjegjes të komisariati, numër një, përvënuen, ma muren tabelen, ma restuen në sytë... Po pse nuk pret që të themelohet gjykata kushtetuese dhe me antë ndo një organizate, ti të shkosh edhe të ankimosh, pikrish të qështje që ke, pse nuk e pret themelimin e gjykatës kushtetuese? Se qështjet kushtetuese, ankimojnë gjykatë kushtetuese? Jo, jo, gjykatë kushtetuese... Po. Zotëri, une e apeloj aty ku duqet, po dhe këtë jëtë, gjukata kushtetuse, të flidhje ka gjukata kushtetuse, zëtri. Po tja, e keme kushtetutën e Shqipëris. Ty, asë një institucion duket si kur nuk punon. Falë, falë, plutëm, mëse nga tërë gjukatën kushtetuse, plutëm, zëti gazetarë, se je gazetarë, ujë pa shkollë, dhije më shkollë. Që punë ka, gjukata kushtetuse me institucionin, zëtri, me gjitha institucionet, apo më trega mua. Një, nuk ka e drejtës. Ti je privat, një sekundë, zëtri, mësë ma mëllë telefonin, të lutëm. Ti je privat të Euronewsi. Une, për vete ti, ju keni një regulore të shkruar, apo jo? Po. Tani, une jëmë qytetari. Ti, me bo me shkelu në regulorën kumra kanalit juj, jo thyrë një shtetin edhe vje shtetin edhe më Qënëburg, mu edhe ma bërë shumë mirë. Sepse duhet me ju përgjigjë regulorës ku ka marë. Institucionet e Republikës të Shqipërisë janë të përvënosën e kanë përvënos kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Nuk ka lidhje kushtetuta, zoti gazetarë, me shkuët e gjukata kushtetuse. Nuk ka mos i rani popullin të ju thonë, nuk funksionë gjukata kushtetuse, nuk funksionë gjukata e lartë. Përgërëria, a është në punë zëtri? Gjukata, a është në punë zëtri? Përgërëria kemi dhe trauma, a në punë zëtri? Këto nuk funksionojnë zëtri. Ju falenderoj për shqetësimin që ngritët. Shqetësimi juaj është te jeti madhë dhe ka të bëj me të gjithë sistemin e ngritur shqiptar dhe është me të vërtet një çështje te të rëndësishme kjo që ju keni prekur dhe uroj që të vazhdoni deri në fund.
Një antikushtetueshmëri e të tërë sistemit dhe të gjitha institucioneve e ngre zotëria Sokol Isufaj sa i përket çështjeve interesante dhe këndvështrimeve interesante që ai ka për të drejtën, shtetin dhe institucionet e Republikës. Do të ndalemi në të tjera telefonata. Alo? Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. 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 Mirëmëngjes, zotri. Po ndjej shumë nga ora. Ju faleminderit. Që po flasin për politikat kota, nuk po flasin asnjë për pensione. Po. Dhe nuk flasin që u janë intereson, unë thamë që Edi Rama po. Ashtë të punumë. Po. Dhe, Edi Rama e qërej në ama. Edi Rama të qërej edhe korupcione. Kam shumë besim taj. Po, po përte. Prandaj, ju urej shëndet e jetë. Ju faleminderit, zotri. Ju përshëndes dhe do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Nga Durrës u flas. Ju përshëndes, mirëmëngjes. Që në 2015 më kanë bërë legalizimin e shtëpive. Po. Dhe kur bërë legalizimin e shtëpive, më kështë e ndalë emrin sistem dhe më herën më thanë të shtëpia. Po. Dhe vjesht të bërë legalizimin e shtëpive. Po. Po, i thash. Kur vajt atje, më thamë ti e ke tokë pa certifikat dhe duhet paguash lekët. Po, i thash, më sa lekë do paguaj? Tha, ju, tha, zona juaj, tha, ka me 20.000 lekë metrin 4 orë. Po. Po, mirë, i thash. Vajta i pagova lekët në bankë. Po. Mora faturën në zyra e legalizimit. Pagova lekët në bankë, shkova dhe vazhdova mora procesin e legalizimit. Po. Pastaja shkova pagova taksat e bashkisë. Po. Pastaja shkova në hipotekë. Pagova gjitha taksat e hipotekës. Kuptoj. Dhe më në fund hipoteka më pruri një zafër të shtëpia që ti duhet të marrësh një vërtetim në pronari i tokës që është shpronësuar pronari i tokës dhe t'japim certifikatën e shtëpisë. Po. Shkova tek zyra e pasurisë palushme po. Dhe më tha mua që nuk është shpresuar akoma pronari. I tha zotri, unë lekët i kam paguar, pse nuk shpresohet pronari? Atëherë tha është vendimi kryeministrit, tha që neve mos ta japim vërtetimin që ta çosh një hipotekë dhe që ti të marrësh atë certifikatën e shtëpisë. Po pse mora zotri, unë e pagova lekët. Lekët tash pse s'ja jepi pronarit juve? Po. Tha po nuk je vetëm ti, tha janë me qindra, shtëpi të tjera, familje, nuk e di unë. E me gjithë vend janë me qindra se unë kam njerëz në Sarandë, kam në Vlorë, kam në Fierë, dhe të gjithë kështu e vua ka bërë. Unë kam marrë lekët e tokës dhe nuk ka dhenë certifikatën e rregullt të shtëpisë. Të lutem mbashënim dhe drejtoha organeve të përkatëse këtë, se janë shumë, janë mira familje që kanë paguar lekët e tokës, nuk e ka marrë certifikatën të rregullt, vetëm ka marrë certifikatë ndërtimi dhe edhe pronari i tokës nuk i ka marrë lekët që kemi paguar neve sepse pronari ka tokën e tij dhe duhet i marrë lekë. Pra ju po thoni që i keni bërë të gjitha veprimet e duhura sa i përket dorëzimit të parave në institucionet përkatës për të marrë një certifikat pronësie dhe tashmë ju thonë që nuk mund të merrni certifikat pronësie. Po, prandaj them unë duhet të taqoni në për institucionet, të taqoni në kryeministri dhe t'i thoni pja shtetë. Pse u kema lekë, ku ka shkua lekët, pse t'ja ke dhe në prona i tokë dhe neve t'na jatë qërti ka me duru më vla. Janë qindra e qindra familje, nuk e di unë se se që qa dhejët me këtë shtetë më vla. Një dritë, e vërtet. Ju faleminderit, ju përshëndes. Kemi shpresim se do ta zgjidhni këtë problem. Po, ju përshëndes dhe uroj që t'ju ndihmojmë sado pak në zgjidhjen e këtij problemi të rëndësishëm. Ju faleminderit, do të ndalemi në një tjetër telefonat. Po? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, thotni. Mirëmëngjes. Unë kisha dy gjëra të vogla për të mbrojtë, si shqetësime. Po, më thuaj, pa tjetër. E para, këtu në Elbasan. Po. Po, bëhet një park i bukur, i mirë që ka qenë me peme, me barë, me gjana, parkur i një, themin edhe ke lagja. Po. Lirimi dhe afër stadionit, edhe aty ka dy vjet që vetëm beton për bëhet edhe asë gjatë jetër një. E dyta, pa. Kisha edhe i diqka tjetër këtu afër,
së Varezë dëshmorëve quhet lagja 5 maj ku banojmë neve. Po. Njemi mund në rrugë nacionale që pa dalë të ura bakalit që quhet ajo të universit, që janë rruga Elbasan Librash. Po. Ashtë turp e fajezës, po të vini të shikoni, në qofë se ju keni gazetar, po. Edhe të merni, të bani një kronik për këtë rrugë, ashtë për të vunë dorë të në kokë që e mbajmë me investime tona, si për kanalizimit dhe vënezeve, për një mbajtës është pa shtru, pa asfalt, pa fije fare. Mm-hmm. Kjo është rrugë internet? Edhe, një diçka tjetër që kisha se shumë flitet për politikë. Mm-hmm. Një mërburon jam dakord që politika duhet, edhe se në Shqiptarë kemi mësu me politikë duhet bërë nga herë, po. Ashtë i diçka që kur dele fshet Luzin Basha për punën e vjellire, e për punën e drogës e këto gjana, në rrafë parë duhet ja bëj kritik vetës vetë i herë, sepse vetë partia demokratika që lejoj drogën prej kaq vitesh që nuk u bënd të fjalë fare që të merësh fjalë në përmedia kjo gja. E rrugën e kombit ju bënd vjellire e madhe me të 230 milion euro që nuk va një herë, një spjegim, si, kush, edhe qyshe, kushe vovi, apo më fetë fashtë, për vrasjet në bulevard, a ka besim kë popull ke kuj që do bëhet kryeministri Shqipërisë, që nuk do vjedhë i prapë, nuk do vrasja, apo nuk do gabisja, apo nuk e di se si. Kush i beson këti një riu, ku nuk ka dha një shpjegim, nuk kam pa një televizion që ta marri një herë dhe të thotë, mërë dhe ti nuk e shkuj herë, ja për shpjegimet, për këta gjana që ke bëhet, që ka nëvë. Sepse 230 milion euro janë fakt nga kontroli nga shtetit që dolën që janë vjedhë i rruga e kombit. Pra, do të them që kush i beson këtij njeriu, që dele flet nga njerëzin dar, që se kur ky është i kuvum. Kuptoj. Është drejtë. Pra ndaj desha ta gjeria. Ai dhe është e drejta e gjithë secilit, është e drejta e gjithë secilit. Rrugës po vjen rrugës atje, ose di. Nëpër televizion duhet ngrihen ekspert. Po, ju falenderoj, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, mirëmëngjes zotri. Juam dje kryetarin e opozitës për aksionin opozitar. Po. Po, edhe mbështesim. Po. Po demokratët e cilëtër dhe të pasur që ndihmuan Partinë Demokratike do t'i vënë një kusht sa Liberisës dhe Lulzim Bashës. Po. Në protestën e parë që do mbahet në shtator, apo në atë kohë që mund të ta mendoje kryesia Partisë Demokratike, do t'i vënë të kusht sa Liberisës. Të hedhë automatiku në krah. Zotri, ju falenderoj, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Nuk është emisioni për të bërë thirrje për revoltë armatosur. Revolta armatosur është vepër e kundraligjshme. Dhe një revolte atil meriton me të vërtet dënimin maksimal. Ju përshëndes, ka të gjitha mjetet demokratike, Shqipëria është vend demokratik dhe janë të gjitha mjetet demokratike që me anë të votës të mund të rëzohet një pushtet, të mund të rëzohet një qeveri. Thirrjet për revolucion të armatosur janë të ndaluara dhe i bëj thirrje çdo qytetari që të mos marrë në telefon për të bërë thirrje për revolucion të armatosur në këtë emision. Ju përshëndes. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, zotri. Para ditë që një gjova një emision. A mund të ullësh pak zërin e televizorit për patë mundësi? Rudina Gjungës, që fliste një intervist për katedralin e Parisit, Francë. Po. Sinqerisht u përlota. Po. Mirë po kujtova gjithni Shqiprinë, mirë Shqiprinë e varfër tash 30 vjetë, që po vjedhin e po djegin e po grabisin, po vreqja jonë, politika jonë 30 vjeqare. Po. Këptaj. Si kur të kisha fuqi, do t'i bëjsha lutje, do t'i bëjsha thirrje Amerikës, që t'na i heqe këto politikanë që na vodhën e na dogjën të 30 vjetë. Ku pensionistat që kanë punu me ka 35 vjetë, 20 vjetë, në për minjera, në për kantjere, në për
gjitha llojet e punëve marrin me 100, 120 euro në muaj. Kurse politikanët livavisin me ka 2-3 shpia e njërën e tjetën. Unë do t'i bëje edhe herë për sristirje Amerikës që sa ma partë hien këtë vend dhe ta u helë që Amerika ose Gjermania këtë vendet me në shporës gjithë hajdudat e sekseret shqiptarë. Ju falemderit, zotri. Ju falemderit, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Zotria, bëri thirrje ndaj aleatit më të madh të shqiptarëve, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për të ndihmuar në luftën ndaj korrupsionit dhe ndaj pushtetarëve të korruptuar që sipas tij e kanë lënë vendin në këtë pikë, duke shkaktuar korrupsion te masat të madh. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, zotri. Po, një fjalë urt popullore, zot, i zot vjen nxjerr gomaj në balta. Po. Prandaj, ne si popull nuk do shikojmë anë politike, të bëhemi simpatizant. Pavarësisht gjyra politike, ne do të shikojmë hallin që na ka dhënë. Po. Një qeveri, një shtet, po, që dhunon zyrat, i merr me forcë. Po. Çfarë mund të quhet? Puk shteti, që dhe ngrën naftën, jemi i vëndi tretë dhe në kote në verit, djeri tani, dhe në shkollë, kemë ti kalamak, pa, në moshën tuaj kam djali, në thoshin, jemi i vëndi tretë në Evropë nga nafta e nga minjerat. Pa. Të ngrjet nafta, që me i birë bukës, i pak kondoluar, pa, provim këtu s'ka fare, më kupton? Kërë pop bulduat të ngrjet për atë dhe jo për politikë. Ne kuptaj. Apo jo? Jo e tretë. Të unaza, unaza e rea, që a quet ati ashtiri, që ngrjet ata banorët, që si pështet kërë popull? Kush ma përgjegjësi se ato shtëpi janë ndërtuar pa leje, u zhvillur drita, telefoni dhe të gjitha. Në vendet evropiane, në qofë se u kërën, u kërën drita, telefoni dhe të gjitha legalizohet. Ja, vërtet. Gjithë kësaj kohë, ka patin qobana, dhe një kërëtar bashkije, i majt apo i djallë. Të gjitha ta të majt përgjegjësi. E vërtet. A nuk ka jurist këtu, në të Shqipëri, të bëjnë një asë padi. E vërtet. Ju përshëndes, zotri. Ju falenderoj për shqetësimin që ngritët. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Po, ju falenderit për shqetësimet që ngritët. Ju përshëndes. Ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Po, përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje. Po. Ju flas nga Durrësi. Po. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Po, më thuaj, zotri. Alo. Përshëndetje, zotëri, jemi në transmitim të drejt për drejt, më thuaj. Përshëndetje. Jam një pensionist nga Durrësi. Edhe të përshëndes shumë që jeni në televizion shumë i mirë. Faleminderit. Tashi, unë kisha shqetësim në radhë parë se këto dalin e përtasin, to presidenti dhe edhe ne i patëm pushtet këto, qa dhonë i lirmeta dhe... dhe Lulzim Basha, qa dhonë pushtet? Zotri, a ndanin, keni ndo një shqetsim për pensionin, apo ndo një shqetsim sa i përket të diçkaje që ju mund, ne mund t'ju ndimojmë për ta zgjidhur? Do doja të ndaleshim më shumë tek shqetësimet tuaja se sa tek gjykimet politike e të tjerë dhe tjerë. E kuptoj. E kuptoj. Në lekun kam punuar në tokë. Po. Edhe nuk marr dot as i lashet për për pensionin që marr. Kriministri po bën ç'është e mundur që ne vet na përkrahit na ashtu, këta nuk e lënë që të drejtojë, jam kupton. Kuptoj, e vërtet. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur, do doja të ndaleshim në telefonatet të tjera për të folur sa i përket problematikave të qytetarve dhe ajo çka më së shumti ata i shqetëson dhe me çfarë ne mundemi që t'i ndihmojmë në zgjidhjen e shqetësimeve dhe problematikave të tyre, cilat do të mund të ishte ndihma që ne do të mund t'i jepnim qytetarve të ndryshëm. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Ja, përshëndetje. Mirëmëngjes.
Nuk e di që jam në linjë direkt. Po, jemi në lidhje të drejtë për drejtë. Ju përshëndes zotëri, mirëmëngjes. Unë jam Ridvan Omi prej Shkodrës. Po, ju përshëndes zotëri. Kena bërë atë kërkesë të analizmi. Po. Edhe dosja e jeme, si më thonë, po. Që unë e kam blejë tokën, vetë në timin e kam bërë si shumë tjerë, po... Po. Po ne, me qëllë, dite e punë. Edhe në avanë mundësia me bërë kërkesër për në pliku për me legalizu këta në vese që kena bërë. Po. Si dosje, qysh me datën 4 djetor 2017, më shtonë nga lizmi në vetë nga zyra të drejtore. Edhe nuk në kanë vanë ma përgjigje, ka më mund drejtoria. Të shqirtë nuk i nabin zgjidhje. Të shpresim i farë përgjigje, ma thu, interesohet kush për këtë punë. Pra e bëthoni kërkoni përgjigje nga Luizni në zonën e Shkodrës? Po, në Shkodrë marë direkt, vetëm talën me ne. Dhe kjo vjen për arsye sepse ka neglijenca, apo ka mbingarkes, nuk e di, cila është arsye që ju japin? Nuk arrij me e kuptu, se s'ne kush përgjigje ma shumë. Po, ju keni kërkuar përgjigje, por as kush nuk ju jep përgjigje, as me letër, as me gojë? Mi 15 herë. Dhe kjo është një problem në shkallë të gjërë, apo që shfaqet vetëm te kjo? Po, shërëzotën të gjërë me drajtë, ma, si thënë që se aty, kur shkëni me folë, personalisht me gjërë, shënë gjëse qiti në vedi, edhe nuk jenë linë. E drejtë. Ju falemderit, zotëri, sa i përket problematikës që ju ngritët për Aluiznin e Shkodrës dhe këtimin e përgjigjeve për qytetarët, sa i përket aplikimeve të tyre dhe shqetësimeve të tyre. Ju përshëndes, ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një hapësirë publicitare, do të rikthehemi sërish në lidhjet drejt për drejt në Ora News Channel 1, mediat sociale dhe në 96.7 MHz për të gjithë ata që janë duke udhëtuar drejt plazhit apo që janë duke udhëtuar diku për qefet apo problemet e tyre. Do të ndalemi në hapësirën publicitare. Mirëmëngjes zonja dhe zotri, jemi në lidhje të drejtë për drejtë, ora 7:30 minuta këtu në Shqipëri. Do të ndalemi tek telefonatat nga qytetarët, është shtun data 10 gusht, jemi në emisionin Ora Juaj, mund të na ndiqni në Radio Televizionin Ora në 96.7 Radio Ora në Channel 1, por gjithashtu edhe në mediat sociale në aplikacionin Ora, të cilin mund ta shkarkoni nëpër telefonat tuaj Android apo iPhone. Do të ndalemi, si që thamë edhe më herët, tek telefonatat e qytetarëve dhe do doja më shumë të ndaleshim tek shqetësimet dhe problematikat që ato kanë, por edhe gjykimet politike dhe opinionet politike kanë edhe ato rëndësinë dhe vendin e tyre. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Nerlida. Mirë mëngjes. Jam një qytetar, gjithashtu jam emigrant në shtetin italian. Po. Kam një shqetësim. Po, më thuaj. Në për qeverinë shqiptare. Po. Si mbas ligjit të shtetit italian, është afruar që për gjithë të huaj që janë Itali, me rezident për 10 vjetësh, i jepet një ndihmë nga shteti italian për disa motive, por është vënë një kusht që nga shteti am, i kërkohen disa dokumenta që në gjuhën italiane i thonë reddito, pra të ardhur që i kanë në Shqipëri. Kemi ardhur në Shqipëri, gjejmë pengesa nga më të çuditshmet. Pra për një dokument që unë mund ta kërkoj tek tatimet në Durrës, duhet ta kërkoj edhe tek tatimet në Tiranë. Për një dokument që duhet ta kërkoj në hipotekën e Durrësit, duhet ta kërkoj edhe në hipotekën e Tiranës. Për një dokument që mund ta kërkoj për pensionet në Durrës, duhet ta kërkoj edhe në institutin e Tiranë. Pra ç'është kjo? Ç'është sorallatje? Nuk mund të jetë një pikë takimi për të gjitha veprimet që mund t'i marrë shteti i kryer, nuk është një diçka e llatarshme të sorollatit njerëzit Durrës, Tiranë, Durrës. Pra, ku është roli i shtetit tut? Do të marrë përsipër që këtë detyrim që i kërkohet nga një shtet i cili kërkon të ndihmojë emigrantët, shteti shqiptar i krijon shqetësime. Është një shqetësim shumë i madh. Pra, ju kërkoj ndihmën si televizion, që nëpërmjet
në përmjet gazetarve të drejtoni Ministrisë Jashme, të drejtoni Ministrisë Emigracionit, që të dhenë lëvizje, që ky fenomen të pra një kërkesë që mund të bëhet brenda ditës, mund të jepet përgjigje edhe brenda ditës, sepse kushtet janë krijuar për komunikacion mund të zgjidhen brenda disa minutash. Pra qytetarët marrin përgjigjen kundrejt shërbimit që i kryet. Me drejtë, e vërtet. Ju falenderoj për shqetësimin tuaj. Ju lutem të ndërhyni, ju lutem të ndërhyni edhe po, do të gjatë ditëve të ndajitni një përgjigje nëpërmjet telefonit. Po, do ta shohim. Do të interesohemi pra, për një problematikë të tillë, është një problematikë dhe ju falenderoj shumë për problematikën që ngritet. Zotëria ngriti problematikën pikrisht për burokracitë e panevojshme të institucioneve shqiptare për emigrantët të cilët jetojnë jashtë Shqipërisë dhe që sorollaten nëpër institucione në mënyrë të kotë për një të drejtë të cilën ata e kanë dhe e kërkojnë dhe me të drejta zotëria nuk kam se për të njëjtin dokument të bëj vajtëardhje nga Durrësi në Tiranë. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes, Jora. Mirëmëngjes. Mirë shqetësim për të gjithë pensionistat që vuajnë nga diabeti. Na ndihmoni pak për të për këto fishat e matjes së sheqerit. Nuk e di ca letrat ola janë, po kushtojmë për gjepin tonë. Po, zotri. Tjetër kishja në më dëgjoni. Po, tjetër, po. Për tërmetet kishja, janë shkarje të pokës janë tërmete, fërkime të shtresave të ngurta janë, po kam frikë se shkarje të mund të ndodhin edhe nga baba po morri që të bjerë nga grëmimet që i kanë hyrë nga themeli. Kujdesuni për punimet tila që prishin strukturën e shtresave të gurta. Ju përshëndes, zotri, ju falenderoj. Sepse flokje e kamenica, ande nga korsa, s'ka pasur tërmetet kanë filluar në basë viteve 64, ku janë bërë punimet gjenjere, mbrojse, tasaj kohë, dhe janë shprishur struktura në faqen për një more të malit të kuqë dhe kryojnë shkarje të tila që shkaktojnë ato tërmete në një zonë rreth 9 km në ajpë qëndra. Ju falemderit, zotri, ju falemderit për shqetësimin që ngritet sa i përket fishave të matjes së diabetit, është një shqetësim që shumë qytetare kanë ngritur me të drejtë në emisionin Ora Juaj, të cilët kërkojnë rimbursim për fishat apo fisha falas, nuk e di se si mund të zgjidhet ky lloj rasti, pasi që shumica e diabetikëve duhet të përdorin shumë fisha gjatë ditës për të bërë matjen dhe ato duhet të blihen, por edhe pensionet e qytetarëve nuk janë aq të mëdha sa që të mund të blejnë përveç ilaçeve dhe fishat. Ishte me të vërtet një shqetësim i drejtë ngritur nga zotria në fjalë dhe nëse ndokush nga institucionet përkatëse po na dëgjon, do të donim një përgjigje sa i përket këtij rasti. Gjithashtu edhe shqetësimi ngritur nga zotria për çështjen e tërmeteve, i cili u shpreh dhe foli për ndërtimet, për gërmimet pa kriter, të cilat sipas tij mund të ndikonin në tërmete. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjes. Doja të bëja një pyetje juve si gazetar. Po. Kur bëni këto emisionet juve në studio, po, që mirëni këta që flasin, pse nuk bëni një emision? Ju jeni atje gjasme për hallet e popullit si gazetar. Thoni që Ora Juaj është për hallet e popullit, është për atë. Kur vjen ai ministri i financave,
që ju nuk i mirni kur në studio këta ministrat e financave, po mini 4 veta atje, që se hyn janarje deri sa mbaron vjetori, të njëjtat fytyra, si kur kanë mbaruar të gjithë të zgjuarit në Shqipëri, janë vetëm këta 4 veta, edhe kokër në kokër, 360 gradë, të vetëmi fytyra gjithmonë. Kur bëni këto emisionet juve, se nuk mirni një ministër financave edhe të dilni dhe një gazetar në teren, edhe t'i bëj një pyetje atit ministrit, t'i marja për 70.000 lekët atit pensionistit, edhe t'ja japi, t'i thot, urdo, shoku i dashur, edhe më nxirë qik mua t'i ma bëj logarin qatë mund të bëjun me këtë 70.000 lekë. Kjo është ajo halli i popullit që një gazetar mund të bëj. Jo një gazetar merë në mërën në telefon me shpresën se një gazetar... Unë do t'isha shumë i gatshëm për t'a bërë një gjithë të këtilë, por nuk e dija do t'vinë të ministri. Kjo është... Jo, në Itali bëhen këto emision, edhe i ke pas shumë mirë si që bëhen, si gazetar. Ju falenderoj për pikrisht... Jo falenderoj të e realitetin e vëndit. Jo falenderoj, falenderoj të e atyre kur të vinë atje në studio, që talen atje, edhe shtrihen e sa e fëtë mira i si derrat, e marrë nga 1.000.000 lek, edhe nuk bënë, nuk qaj një halin atit pensionistit që merë 70.000 lek. Gazetari i drejtë, këtë duhet bëjë, të marrë i pensionistin atit të japja të 70.000 lek, edhe ti sot na, urdhë edhe më dirëm mua ti. Kjo është drejtësia dhe këta e në gazetarët e pavarur. Hajnë me pafshim. Mirë pafshim, falemderit. Do të ndalemi në një tjetër telefonat? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotëri, mirë mëgjes. Po, mirë mëgjesë. Po, më thuaj. Si e qëna? Po, zotëri. Në gjova para fosin, para për tërmetit. Tërmeti ka ra me qëri, tërmeti ka ra këtu këne. Jënë të këtë bapë të morë. Po. Sepse... Do të kartoni fjatë bukëm i gjeni. Kafshat që nuk ka përgjine do është dhva mjerimi. Kafshat që do mbet në cipë dhe zetrishtimi. Një vërtet. Këtu ka arritë. Kofmija të kërkojnë bukë nuk të që jetë. Asë në gje juja që bëtë 200 lekësat. Ti është tërmet. Ti është mjerim. Sheku njësë një tërpë më ino. Që ti ge njërës, i ge njërësit. Që më mendoj në 4 vjetë dhe 5 vjetë tu s'ka për t'gjën asë njëri. Dhe t'i ge. Shqipëri dhe t'gjën e shkretë të tjë. Pra njërës i këtë du t'klasë për mjerimin. Që kje është mjerim. O këfiri 1.123. Në të kopë e të nëzot njërim. Kjo është i gjoj që nuk ka fjallë sekull 21. Ta përësërit, kërkojt një bukë, ditu s'ka bukë. Pa njëzit do të ngrenë, njëzit do të krasin. Kjo është tërmet. Kjo është i tërmet i pakfyshëm. Njërësit du danin, ove du danin të protestojnë, nuk du danin asë për lurëzim bashkë, nuk du danin për asë njëri, njërësit du danin për mjerimin, se këtë mjerimin është, tu ka shku. Tvijë s'kanë që t'hajnë, gjumë nuk fejnë. Ju falemderit, zotri, ju falemderit për pikrisht për këtë... Unë përmim me të fjallë dhe shumë falemderit për jush. Ju përshëndes. Ju përshëndes shumë, ju dhe shtatën e ju. Ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje, zotëri. Përshëndetje, zotëri, mirë mëgjes. Kurimi për emisioni. Ju falemderit. Një ndër televizorët më të ndjekur, ndjek vazhdimisht. Ju falemderit. Në pëlqen pozicioni juaj si gazetarë, një perfekte, qizë gazetarët i një të mërkullushën. Ju falem dirë. Kam një problem. Po. Kam në qonin tim në Angli, ka 5 vite që është atje. Po. Që gjithë shqiptarët u përpoj që
preferoj më të mirën e mundur. Po. Edhe erdhi këtu. Vet, domethënë. Mhm. Bën sa dokumenta në Angli. Mhm. Erdhi këtu, s'kishte ndonjë problem përveç se ikjes si gjithë shqiptar në mënyrë klandestine. Mhm. Asnjë minus, asnjë problem. Mhm. Vi këtu, sistemi shqiptar thonë ka një problem. Qa ka? Në vitin 2016 ka dalë një qak bot. Pa. Qak bota duket në Saranda, kujta kanë atje. Mm-hmm. Ka ardhë, ka bo kalim kualitëm, kualitëm firi, është gjëbit 500.000 lek. Mm-hmm. Oh, qune që në vitin 2014 ka ikë në Angli, asë nuk ka qenë qa botë. Anë kohëm, shkojmë ati në ke drejtoria kufijit në Korç, dhe latje në sistem së kur ka kalu. Po si ka kalu, ka pas dokumentit i vitikimit, jo dhe që shpareqit në emën filan Fisteku, mërës dhe të ri, thonë, pareqit një kërkes të departamenti i kufijit që është këtu në Tiranë, anë kohën, shkoj me qunin atje, po ku ta di unë, thoshte, ata specialistat, ku ta di unë, a ka qenë, a s'ka qenë. Mërë zëtëri, quni është në regullë, kjo s'ka një problem, më të voglin në Angli, kjo po mënod me ba një përbjekë si gjithë shqiptarët, me jetuaj i nërshëm, si ka mundësi, quni 24 vjeç, quni ju befasua shumë, pa se s'kise po, ore, si të i bëhat, po mirë më thonë, ku ta di, mërë zëtëri, si kur një kriminër dhati një personjët, thot një emër të rrenë, dikujt, a është e panushme, a ka është një gjishtash, a ka në përkërkojnë vërdejtësi. E po mas shumë debat është talë, bëj një kërkes atje dhe ta shqytojnë. Kjo punë ka galuë 3 muaj dit, asë kësel kush përgjigje, mëna muaj dhe mëna 3 dit që njërë zyrtare të se përgjigje. Si përgjigje, si funksionë është edhik shumë asë, ku jemi ne, u stresuat qoni, është bomë me fiksimi, asë kësaj përgjigje, jemi ndërëzuje herë, ku e të vi, po si më dëvi, si funksionën, ma, si, mu së të kuptej, ku dë shkuaj më shuar. Tanë ideali nuk lëviz do të asë për në Angli? Po për në Angli, pra, po ka dalë në sistem, ki pa qenë kur, në herë kësë pëthët, që, ore, zëtëri, ti nuk jenë të rezi se kjo ka qenë, a është kjo figur, personi, a është Në është dimë gjithë të që ka qenë, s'ka qenë, po a figurë më sistemi, si që dhe shënë të gjithë, si ka më si për një dokument identifikimi, shkot paraqitet një ju, si unë nuk më ne kuptoj, dhe mërë, tu flitet për lisë, tu flitet për drejtësi, qërë drejtësi e unë se kuptoj, unë njëm i shokuar, o zëtë një, nuk e ke ide, njëm në gjenje stresi, letit quni ka lej fare, të ka më si, gjithë dhe Edhe avokati që është nga Anglia që po komunikon me to, po si ka më si, dhe, po si funksionar është, asë kajnë përgjigje, po habite, qa këllë e shteti mërë dhe tëjtë, qa, si, ku dëshkojmë, unë se kuptoj, amë kuptoj, jam në stres mërë, në tension, nuk e di, qa është figimi, që ose kje më si, mërë dhe tëri, unë tjep, edhe emër, edhe mbi emër, e që shka amë kuptoj, Po, do të komunikosh. Po, të më thonë, po, zëtëri, hajde këtu, ti mbanë përgjësi për të që thua, se ti ponë, po genjen, po mundosh me mashtrua, ose i njështë të tjilë. Ta këtajnë, qa të lështetë, mërë zëtëri, që në edhe në këto, në të pozita ka shtira, amë për të, i kemi një halë, që i dëgjoj njëzit duke folë, o, kjo është halë, zëtëri, konkret, me të tërgu edhe me emër në bjemër, me shku dhe aty më thënë, pëse përgjitë më të tëllë? Ti me thënë s'ket drejtë, ti janë ku është këtë, më thotë e i mua. Ose, unë nuk e marrë veshë, nuk e kuptojnë. Drejtë. Do të, nëse, po, mund të lini një numër kontakti tek kolegja dhe do të shohim se që si mundemi që t'ju ndihmojmë se e për këtë rësikoj. Po, po, Tiranë këtu, po, të më kthej një përgjigje se ti kam qenë atje, ose shkojmë edhe bashkë edhe i mirë atje, pëse të këtë përgjigje, pëse nuk sotë të zëtëri, nuk jenë të rezi ti, si qytetarë, se ti bën një kërkes këtë. Përdejtë sa ekzistor shteti, është... Po ju, keni kontraktuar avokat në Shqipëri? Më falë të pyës, keni kontraktuar avokat në Shqipëri për rastin? Po, s'kem kontaktuar që avokatin, atë kthej përgjigje zëtarë, atë kthej përgjigje që avokatin,
unë marrë dhe avokat. Po që avokati me marrë mërë zëtëri? Ai ekziston një sistem që është sistemi tim. Në rrasë të ti, në që se funksionën shteti si duhet, ai duhet ka lë një person, ka një dokument identifikimi o shokullet. Ai duhet o kartë identiteti, o duhet kjetë pashaport, o duhet kjetë diçka mërë zëtëri, ai patenta diçka. Që më ka lënë huri huj e parqit me emën e qunit tim. Qa kuptimi ka mërë zëtëri kjo? E flitit për krenjë, për këshonë. Ne do të mundohemi të do të shohim se çfarë do të mundemi që t'ju ndihmojmë, por unë personalisht do t'ju sugjeroja që të kontaktoni edhe me një avokat sa i përket rastit. Unë personalisht do t'ju sugjeroja një gjë. Jo, dakor, falenderoj. Ju falenderoj edhe unë dhe uroj që po. Am kuptuar se të kthehet për një ose të rit, më thonë që ti s'bën zëni, bë çat dush. Am kuptuar se unë s'po mund e kuptoj. Po. Edhe avokati këtu për mendimin tim, am kuptuar, nuk e di se unë edhe marr avokat, nuk ka më ashtu, sa dhe të bojnë. Po që avokati duhet, kur një person këtu eksisten, është tjetër ku problemi dhe mojnë. Si qenë ka në të rezi, që unë... E kuptuam, zëtëri, ju po, e kuptuam, ju falemderit, po. E kuptuam, zëtëri. E kuptuam, ju falemderit. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zëtëri. Mora shkas duke ndëgjuar deklaratat e kryeministit dhe vajzës të tij, që me linjë të drejtat bëj disa pyetje. Zoti kryeministër, ju po propagandoni çdo ditë që po shtirojmë plazhin, atë Republikën plazh, në zonën bregdetare. Zoti kryeministër, a do keni gjendje ju në të aksion që keni nisur të shlirë të lironi atësiren publike duke filluar në mes plepave dhe shkambit kavajs të kompleksi Harmonia edhe gjithë bregdetit shqiptar? Po ju mërini me ato të dëpi që atin e të forve nuk uafroni dëtë. Pra ne vua për këtë bytje. Atëherë halal të bëhë Zotin që se të realizësh këta. Këptaj. Zotin kryeministë, për deklaratën që bëre për Macedoninë, kush është më problematike në Europë dhe në botë për korupcion dhe krim Macedonia apo Shqipëria? Që kërcnoni Europën se gjeja se dhe ketë trazina në rajon. Pa asë një vendi rajoni nuk është më problematikë si që në Shqipëria. Zotë kryeministër, kërë këni gjithë dhe kërë këni shuar ju. Si mund të besojmë zotë kryeministër të gleratën e zëvenës ministrës brengshme për statistikat që ju bashkë me atoj dini shumë mirë që edhe sot fungojnë atë nërën 4 mjezit mori punëtorët nga kamza e shenë mallet e kronjës e kashashi. Edhe ju dërnit pashtroni popri me statistika. Kur zho beson të statistika ju? Ju falenderoj, zotri, për shqecimet që ngritët. Ju falenderit. Shëmë zotit Braqo, të lutëm. Edhe një pyqe. Po. Zotit Braqo, pa bëni logorin e volumit punës të rrugës kompit, me këto penza që ke dhe në ti ka arstirje, në balbrenjën, në leje, që ju bëni latë për miliona euro, kusha ti bënë të latë për miliarda euro. Nuk kohët vendi për para me këto krime, me këto që po bëni ju. Kuptoj. Ju falenderit, zotri. Ju falenderit, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një telefonat tjetër, zotëria kishte pyetje për kryeministrin dhe shqetësimet e tij sa i përket situatës politike dhe ekonomike në vendin tonë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëmëngjes, zonjë. Mirëmëngjes. Po. Jam një shikuese e rregullt e programeve tuaja. Ju faleminderit. Të orës. Ju faleminderit. Kam një shqetësim. Po. U veti rruga Lushnje Berat. Po. Edhe në kam prishu tokat. Po. Kemi vajtë disa herë të këtë dritoria rrugve.
edhe na përcjelli me fjalë të mira. Po. Kemi një vit, kemi bërë dokumentet. Po. Edhe asgjë nuk ka dalë dritë. Mhm. Si të bëjmë tani nuk e dim. Ajo që ne kemi pasur në dorë, kemi bërë rreth 3-4 kronika vetëm për këtë rast dhe jemi munduar që problemi është e dëmshpërblimit, mos gabojmë shfrunësimi. Po si vetë neve vemi atje se jemi dhe larg nga lushnja, të shkosh Tiranë dy herë në muaj, zëre nuk ja vlen. E kuptoj, e drejtë. Ata thonë që janë futur. Atë, po e njëta gjë na shtën edhe ne si gazetar kur kemi bërë kronikë sa i përket kësaj problematike. Dhe madje mund të them që para 2 javësh ishte kronika e fundit që kishim. Po s'dim dhe ne si veprojmë zoti gazetar. Sa e shok shok. E vërtet. Ajo që mund të bëj media është që këtë problem ta ngrejë në rang institucional edhe ne, të mundohet. Ne jemi në fshat me ato tokën ushqehemi. Ata dhe atë një që patëm na e prishën dhe tani as lek, as gjë. E kuptoj, e drejtë, e vërtet. Toka të tjera me qira kemi marrë, nëse ti paguim. E vërtet. Do të shohim që mund të bëjmë, nëse do të mund të bëjmë një kronik tjetër për të gjetur një zgjidhje për problematikën tuaj. Si që thashe dhe më herët, po, si që thashe dhe më herët, ke vetëm gjatë kësaj kohë janë bërë 2-3 kronika për problematikën që kanë ngritur qytetarët e asaj zone. Ju falenderoj, zonjë. Ju falenderoj. Ju falenderoj që na tërhoqët vëmendjen pikrisht për këtë çështje. Ju falenderoj. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat? Alo, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, zotri. Kemi një të dalë nga Lura, pe shopis. Urdo? Po. Edhe, atje po kalojnë miliarda euro, ose miliona në natë, në vëtë centrale, dhe asë nërin nga këta funksionarë e shtetit, nuk me ndonë të hapi një rrugë për ne e si popull. Një top rrugë, një kilometr rrugë. E mi një fshatë që quatë fshatë i Vlaqë, e pari në gjithu në Lurë, e kom të rënësuar disa herë, dhe nuk bëjtë fjallë akoma që majnë mjëllin apo një ushqim apo të smurin në kurisë. Në fshatin? Fshatë i Vlaqë a i Lurë. Oh. A ti e më bëjtë patën 5 centrale poshë dhe 5 sipër që kalojnë me miliona euro në natë. Vine shfrizojnë ujun, shfrizojnë pyët, shfrizojnë gjithkane, nuk kemi një sapru, një kilometr rrubuk disetohet, një kilometr. Edhe shatate e shkretë akoma presin, edhe nuk po kumandasin për dërmani. Kam drenansuar që me Patriku në me, kom morë dhisa në telefon, edhe së po kumandasin dërman. Po e që ka mundësi, media nuk ka mundësi që ta zgjidh apo të ndërtoj rrugën, zotëri, dhe besoj se e dini këtë lëgje, por ajo që ka ne mund të bëjmë është të ngrem një problematik të këtil që institucionet të mundet e vërtet. Ju falenderit që në e të roqet vëmëndin pikrish për këtë shqetsim për fshatin Vlashaj në Lurë, i cili zotëria thot që nuk ka asë rrugë dhe asë dhe një lëgje, po. Alo, mëngjes. Mirë mëngjes, zonjë, po. Po. Kam telefonuar edhe dy herë të tjera ose ishte të dëgjuar. Mhm. Në rast se pa ka të gjithësh radar në atë zonë ajo me më shpish kontrolë. Në to era të fortë që kanë thënë ka dy javë të kozit. Po. Ka rënë çati e komplet të ngu grupa grupa. Nuk di ta dëgjoj më sot ose ta shikoni do të ndërlidhë sare. I dëgjoj. I kanë dhe të letrat në komunë që u bëdhë dhe vetimi, vëtër që jelë në shikun komisionit. Në pështia të shumë të në panë që dëvim dhe regullojnë, në asë dhe fare, asë në dhe në dhime në këna erdhe. Ju thot që ju ka rënë që atia e shpisë, nuk po e kuptoj? Shpia, në ushem në tërmeti. Tani, në e këtë vizje të janë qarë muret, dhije që atia dhe në karam tjegullat, karam tavani, në shbërë, nuk ke që të qje. Nuk ke ku rri, kërë vinë që pojnë të tonë që banonit të më gjithë në të kërë, Dhe zoni i gazetarë të ju i gjenë të përrejtë të lushën, dhe të verifikohë dhe pasaj qikojnë dokumente që ka më shkisit dhe komina, ishë komina të zinarë vëzikë. Po, a ju thamë për dëmë shpërblim, sa i përket Në thamë që përdim fondët dhe vinë të regulojmë. Po. Dhe da, zhja dhe i tani, po vikën 5 vjetë në skemi të ardhë, se ne me dishtë do për skemi që dojmë të përshanë që i kore bukë kemi. Nuk ishte kemi të ardhërën atë, dhe të bëshë një dopë, një të një gjashtin dhe të tjilë që u në që dhe. Pra ju po ju prishet shpia dhe ju banoni atë? Po.
Po nuk e keni vënë dorë pak shtëpis ku ju banoni? Ta shikoni dhe të thoni që ku jetojmë, që ishte rrinë aty që ishte një destin të krimit. Kuptoj. E vërtet. Më falë edhe një herë cila ishte zona ku banonit? Spile. Në Spile? Spile. Në një shkome në Dabunaj, në Kapë. Po. Ju falenderit, zonjë, për shqetësimin që ju më datë. Ju falenderit, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një hapësirë publicitare për të rikthyer sërish në studion e Ora juaj. Një e mëngjesit ditë shtunë, ora 8:01, siç e thamë edhe pak më herë, data 10 gusht, jemi live në Ora juaj, në Ora televizion. Mund të ndiqni në radio, ora në 96.7 MHz, gjithashtu mund të ndiqni në Channel One, por edhe në mediet sociale, mediet online. Do të ndalemi, siç e thamë edhe më herët, tek problematikat e qytetarëve, ku do doja të fokusohesha më shumë tek shqetësimet e tyre, por palënanash edhe gjykimet e tyre mbi politikën, artin apo kulturën në vendin tonë edhe më gjerë. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Jam një zonjë nga më një shtatë vlorë, nga Bestrova, po edhe të ditur. Po. Tani më vjen keq se dalin flasin televizor për politikën më shumë, se sa për problemet personale dhe nuk mund të arrim dhe të katim për linjen. E drejtë. Problemi ime është ky. Kur ndanë në tokat në 7501, kemi lënë tokë për truaz, jo vetëm unë, po gjithë ka shumë familje, kemi lënë nga parcela 7501, do me thënë dhe me linjë 7501, edhe tani askush nuk mund përgjithësi, këtë tokë duhet të paguim prapne. Se duhet të paguim tokën, kur e kemi lënë atë tokë e që në takonte. Në kuptoni? Do më thënë, ju thoni që me 7501-shit keni lënë një tokë trual që duhet të apaguani sërish. Kemi lënë 400 metro tokë për trualin që keni bërë shtupin. Tani, kur vemi që të bëjmë legalizimet, askush nuk e nëmë konsiderat këtë. Askush nuk e mbanë përgjithësim për këtë gjë. Të gjithë e që nga vetja këtë problem, cila është përgjigje që ju kanë dhënë? Cila është përgjigje që ju kanë dhënë institucionet përkatëse? Ne jemi pensionista. Dhe pensionista mos kemi, lekët i kemi nxjerrë me gjak, me gjerë. Edhe këtë problem, ju lutem shumë të aqoni të drejtoria Luizmit, që ta di, kemi emri në list, jemi të faktuar me gjitha regullat, me vula, me firma, veqë atje asë kusë nuk të këtën përgjigje. Ka mundësi të abeni të ditur në... Për problematikën tuaj, institucionet nuk i kanë këthyër asë dhe një loj përgjigje e në blorë. Jo, asë një loj përgjigje nuk të gjithë kanë emigën këtë problem. Në rrethin, në shatin, ku banoj unë, s'karën si se për blorën. Dhe më vjen shumë mirë që dhe gjithë do tri tjetër për të gjerat e tokave problemeve, do me thënë që kemi, janë probleme serioze, asë kusë nuk i menë konsiderat të gjera. E drejtë. E vërtet. Ju falenderoj për shqetësimin që ndatë. Shikojnë listën atje, kush e ka lënë tokën atje, s'ka pse ta paguaj, fare. Ju lutem shumë. Është problem serioz për ne. Ky problem t'i vej drejtorit a Luizmit Vlorës. Po. Në regull? Po, më mbajtëm shënim. Shumë falenderit. Ju falenderit juve, do të mundohemi, do të shohim se që mund të bëjmë. Ju falenderit juve, ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Do të ndalemi në një tjetër telefonat. Kam posë vojzën shkullë private. Na muje dhe nuk ju kanë pagu si gërë t'yvëni. Ka qenë mësuse? Po. Edhe duhet shërëhëm si ashtë puna, si punën shkullë private. Mësë mu pagu si gërë t'yvëni të nështë një shkullë në fakt. Po pasëm këtë vitin e punën. Një ashtë e mujtë me tje punë, se hatë të pasën Shqipëria që t'umë. Edhe mësë mu pagu si gërë t'yvëni. Po gota, e dinte që nuk i pagu është siguracionet? Po, jo, në shkëllim t'i ka thonë, banë kontratën, kontratën t'ja ka thonë kush ndurë. Jo, banë kontratën, se dhe t'paguen siguracionet. Ku i varë, ku unë, hajtë për kashatën e buks, a dhe të rume ne, atë me gjithë rogë, si ashtë me shtetin, gjithë rogë, me shtetin, dhe dhe të rogë me ne. Nuk ka bon të përmbët jetë shkullë. Dhe në shkullë private, e mështë paguen siguracionet, e merë gjithë rogë me shtetin, kjo shumë e pa drejtë. E vërtet, shumë e pa drejtë është, në kuptoj. Si mund t'ja pojmë, për shtiguracionet, bilit e funë një funi. Mund t'a hidhë një në gjyqë institucionin? Ja, në gjyqë institucionin.
ai gjyqi na shkon 500.000 lek morgur na ina me hodhe tyna. Nuk kuptoj. Atëherë mund ta denonconi institucionin, besoj. Po, besoj 2-3 herë kena denoncuar, po, pa marrë as edhe një mos. E keni denoncuar në polici, besoj? Jo, në polici jo. Atëherë besoj se zgjidhja do të ishte denonconi në polici. Mund të shkruani tek këto portale, te Shqipëria që duan pikale që vetë kryeministri ka thënë që i zgjidh këto problematikash. Me që ka nisur edhe këtë fushatën sa i përket evazionit fiskal etj etj, ndoshta besoj se do t'ju ndihmonte sa i përket rastit. Do t'i klom zgjuja, ne jemi të tonë, uroj... po më na nuk janë fjallë si të thotë kryeministri, si e thotë zëti e t'i konshë kryeministrin, nuk janë fjallë që thotë e zëti konshë. Kuptoj, kuptoj, e drejtë. Shqecimi ju e është jeti drejt, pasi që kam e të vërtet shumë qytetarë të cilet punojnë në të zezë dhe nuk sigurohen. E drejt është, e vërtet. Kam e të vërtet shumë qytetarë që e ngrën një shqecim të atil dhe urojmë që të paktën të ndërmeret një fushat anti-informalitet për të siguruar të gjithë qytetarët, pasi që kjo do të siguronte edhe një sistem shumë më funksional të sigurimeve shoqërore dhe shëndetësore. Pas... Jam u se zëtë në kur një problem të usgjith, nuk kam vesh janë të tjojnë. Unë ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur dhe urojmë që së bashku të gjejmë një zgjidhje dhe do t'ju sugjeroja që ta denonconit një rast të atil si qytetare e përgjeshme dhe zonjë nderuar që jeni. Ju përshëndes, do të ndalemi në një tjetër telefonat. Hello? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Jo, në bandje të zonjën nga Vlora. Po. Për punën e tokës. Po. Që përfituru në 1721 dhe kalon një të përfaqe toke për ndërti. Po. Dhe përfaqe toke të zbritës nga toka arë që ka ma ajo dhe të kërinisht të nuk të paguj taksa për atë taksën e tokës pishore. Tokës nga një ka përfituru në 1721 dhe këtë e tomë për ndërti. A mund të flisni pak më nga dalit të angrini pak zërin, po patët mundësi, sepse është të jetin të... Do me thëmë, me këtë si përfaqe tokë ka përfituru në përmjet këtë 7501. Po, 7501. Ka është bërë një zbritje, dhe kjo zbritje nuk putët në logarin e taksës e tokës që pagune e zënja. Po. Kjo si përfaqe tjetër që adhe e do të apërdore, për ndërtim detyrimisht duhet paguhet gjitha tarifat që ka zyra e aluizmin, sepse është zbritur kjo si përfaqe toke. Dhe këtë, nështë ashtë bërë nga komunat, nga një si të ndryshme administrative të përndaj zonja, jo vetëm zonja, po të gjitha zatë që kanë këtër tokën bëjshore në tokë trollë, detyrimisht duhet paguhet të gjitha detyrimet që kanë për ndërtimet dhe që kanë bërë. Dhe të tjetra kam edhe një informacion që tërë një knajsi të dhe qanë, në dova një lajmë që më së fundi dhe Marcelat që bufej dhe të në martohet. Faleminderit. Ju faleminderit që bashkëndat informacionin tuaj sa i përket problematikës zonjës që mori pak më parë në telefon nga një zonë e Vlorës për problematikën e tokës trual dhe problematikën që ajo kishte me aluiznin. Ju faleminderit zotri për informacionin që ju ndatë dhe uroj të ketë qenë sa do pak i dobishëm për zonjën në fjalë. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur, do të ndalemi në një tjetër telefonat. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë më ngjesh, zonjë. Më ngjesh. Përshëndetje. Jam një zonjë. Po. Nga Lida. Po. Alo. Po, përshëndetje. Përshëndetje. Po, më thuaj. Jam një zonjë. Po. Nga Lida. Po. Jam oferuar tjerë nga zenda. Po. Unë po lufta me vdekje në birë. Pse zonjë? Nuk e di që si më kanë operuar këta, doktorat. Po. Dhe të kësu në doktori, këtu ku jam në Korçë, më thonë që nuk kemi qatë të bëjmë. Pse? Unë po luftoj me vdekjen, jam me glaukomë, jam me një veshkë, jam me hazmë. Ilacet nuk i marrin dorë. Po qaju kam bërë doktorët, zonjë, s'po e kuptoj? Unë azat mi kam rënë shtrembër. Gjash unë azat mi kam rënë shtrembër. Si do bëhet kjo alli tim? Unë yrë dilë në për spitale, mbetan për Tirana në Korçë. Si do bëhet kjo alli tim? Nuk marim do të marim lache. Sari lache të marim më për para.
Këto të shiko kërë ministri dhe ministra e shëndetësisë. Kënda ju lutën po pati mundësi më ndihmoni të vete në një spital privat, të di qatë kam edhe unë. Do të kontaktoni me kolegen sa i përket emrit dhe mbiemrit dhe të mund të lini një numër telefoni dhe ne do të shohim se çfarë mundemi që t'ju ndihmojmë sa i përket rastit tuaj. Zonja thotë që doktorët i kanë vënë nuk të kanë marrë. Po në Korçë çfarë ju thon tani për punën e stendave? Mos lëviz, mos di, unë edhe për barres më dhe më gjoksi. Andaj, ju lutem. E keni lënë numrin e telefonit tu tek emisioni ora juaj? Po. Okej. Kolegja do t'ju mbaj edhe një herë. Po. Ju faleminderit për shqetësimin që ndat. Ju faleminderit. Do të ndalemi në një telefonat tjetër. Alo? Po. Alo, më mëgjesi, po, e që të rajnë nga Riblazë, jam se ikën. Po. Po, zëtëri. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje, zëtëri. Me ora. Po, ora. Jemi në transmitim të drejt për drejt. Po, më thuaj. Jo, dojnë të të lise me fjallë me që këmë popullë me fjallë, pëse nuk shikon halët e veta. Po shikon jo kjo pa jo. Po, zëtri. I në një kanal televiziv me fjallë dhe u përgëzojmë. Jo, faleminderit. U përgëzojmë në gjithë nëmë, në plasë nga fjeri. Jo, faleminderit, zëtri, edhe unë ju përshëndes ju dhe të gjithë fjerakët kudo që ata ndodhen. Kalofshit mirë dhe i ditë mbarë. Ju përshëndes dhe ju uroj një ditë sa më të bukur, ju të gjithë fjerakëve, të gjithë shqiptarëve, kudo që ata ndodhen, shqiptarëve të Trevave, shqiptarëve të Malitzit, të Shqipëris, shqiptarëve të Kosovës, të Maqedonis, atyre të cilët ndodhen në emigracion, por me trup ndodhen atje, por me shpirt dhe me mendje ndodhen në Shqipëri. I ftoj të telefonojnë, ashtu si që kam bërë çdo ditë nga Bostoni, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nga Italia, nga Greqia, nga Gjermania, nga Franca, nga çdo vend tjetër i botës për të bashkëndarë shqetësimet e tyre, gëzimet e tyre që ti bashkëndajnë në emisionin Ora Juaj. Do të ndalemi tek mediet e shkruara, të cilat kanë bërritur në redaksin e televizionit Radio Televizionit Ora, do të ndalemi tek krye artikujt dhe do të shkojmë tek gazeta Koha Jon, e cila hapet me krye artikullin Ndue Kolla e vërteta mbi koncensionin Milot Baldre. Intervist me Ndue Kollën, drejtori i përgjithshëm i kompanisë ANK vion në faqen 2 artikulli. Rruga Milot Baldre, Basha, modeli i vjedhjes nga Rama është fryrja e kostove të tenderave dhe e koncensioneve. Editoriali Lirmeta, njeriu që po del ball për ball antishtetit Rama, faqja numër 3, kryeministri Rama për Euronews. Antarësimi në Bashkimin Evropian biksenimi i Shqipërisë, vendimi në faqen 10, presidenti Meta kthen ligjin për Akademinë e Shtencave, duke thënë se është antikushtetues. Nga zëri Amerikës, Tiranë, enigma e memorialit kushtuar viktimave të grushtit të shtetit në Turqi. Enkelejt Ali Beaj për Raj 3 thotë se nga PD-ja thotë se Raj 3 faktoi se krimi organizuar shqiptar është i mbështetur në të gjitha nivelet e qeverisjes në faqen numër 10. Dekreti në faqen 10, porti i jahteve Orikum Dukat, presidenti rrëzon koncensionin, vlera e koncensionit urrit fiktivisht me 16 milion euro. Në faqen 10 do të dalimi tek intervista, shefja e operacionit ndërkombëtar të monitorimit, Bashkimi Evropian pret që aktorët politik të përfshihen në dialog pa vonesa. Ish-ministra e integrimit Gjosha, negociatat vetëm kur të kemi përfaqësues të përgjegjshëm në faqen numër 7. Nën kryetari LSI-s Vasili, PVP-t parat e përlara dhe të plaçkitura në faqen numër 10. Do të ndalemi të Gazeta Shqiptare, ku Jorgji Kote ka opinionin e ditës me pyetjen. Boris Johnson i treti i vërteti është pyetja Jorgji Kote sa i përket kryeministrit britanik Boris Johnson i zgjedhur pas Theresa May. Opinioni i ditës nga Vesela Çerneva, Bashkimi Evropian e ka fshirë Ballkanin perëndimor.
kryeartikulli i Gazetës Shqiptare 12 shkelje me ta rrezon PPP-n e Orikum Dukatit, pasi i kthen kuvendit ligjin për rrugën Milot Baldren, kreu i shtetit nuk dekreton një tjetër kontratë. Ndjekje penale kush e hartoi, anulohet edhe ligji për Akademinë e Shkencave, kryeartikulli i Gazetës Shqiptare. Kryeministri intervist për Euronews, Rama Sunimyn, ndarësimi në BE, Basha hidhen, parat të përçajt opozita do të mund të lexoni në faqen numër 2. Në faqen numër 9, ndarësimi i lartë, udhëzimi i ministrisë, kategorit që mund të aplikojnë në programet master. Reportaj në faqen numër 8, historit e shqiptarve që punuan me kanabisin në Angli. Në faqen numër 10, sa do të ulen taksat për emigrantet në Greqi. Në faqen numër 11, do të mund të lexoni listën me tokat e lira për 37.000 pronar, si aplikohet për kompensim fizik. Detajet e organizimit, 121 artist për Superfestën që nis nga 14 gushti në faqen numër 7. Suplementi, dasmat e pritshme, VIP-at që do të shkojnë në altar gjatë këtij viti. Do të ndalemi tek një gazetë tjetër e përditshme, është Gazeta Shekulli, ku kemi në foto kryesore shkrimtarin e madh Ismail Kadare, i cili kandidon edhe për çmimin Nobel. Ismail Kadare krijova letërsi normale në një vend anormal. Shkrimtari intervist për prestigjozën Le Monde, kam shkruar për dekada të tëra në diktaturën më gjakatare të Europës. Në faqen 19 do të mund të ndiqni intervistën për Le Monde të shkrimtarit më të madh ndonjëherë që ka nxjerr kombi shqiptar, i cili është ende gjallë, Ismail Kadare, me kryeveprat e tij. Një ndër to që mua më pëlqen jashtëmase shumë është prilli i thyer dhe kronik në gur. Kontrolli i lartë i shtetit, politikat e qeverisë jo efektive, nuk garantohet siguria e medikamenteve. Barnat pa kontroll, 110 milion lek dëm nga abuzimet në treg, është kryeartikulli i Gazetës Shekulli. Letra e sotme në faqen 8, Lavdosh Feruni, rrezikjet nga koncensionet me kosto të shfryra. Opinion në faqen 9, Petrit Selimi, çfarë do të presim nga Komisioni Evropian. Intervista në faqen 14, Henove Faruiz Kalavera, jo kompromise që dëmtojnë krijimin e shtetit ligjor. Shekulli shëndet, Gerald Kola, bursiti, si të lehtësojmë dhimbje në faqen 16 dhe në faqen 17. Në faqen 4 dhe 5, intervista ekspertis së drejtës Europiane Andi Hoxhaj, klasa politike ka sabotuar zhvillimin, të ndryshohet sistemi zgjedhor për para zgjedhjeve të ardhshme. Ndërkohë, në faqen numër 6, rrëzohet Orikum Dukat, u miratua pa firmën e ministrave. Denoncimi, shpërfillet doktorata në Universitetin e Tiranës, pedagog pa tituj. Studiuesi Vladimir Kola denoncon farsën Fakulteti i Drejtësisë për zgjedh dy kandidat pa gradë shkencore në faqen me numër 18. Në faqen me numër 11, do të mund të lexoni, i dënuar me 15 vite burg për trafik droge, kapet i shumë kërkuari në qytetin bregdetar të Vlorës. Kushtetuesja në faqen 10 dhe 11, mbyllen intervistat me kandidatët, kush janë juristët e spikatur. Do të ndalemi te Gazeta Tema, e cila në kryeartikullin e saj shkruan leadershipi demokrat, një 13 tetorin, por bojkoton zgjedhjet. Basha dhe Berisha përdorin mizorisht metën kundër Ramës, por e mbajnë larg Partisë Demokratike në faqen 4 dhe në faqen me numrin 5. Ristani kundër Bashës në faqen numër 5 nxorri Partinë Demokratike jashtë sistemit, Rama kryeministër. Antena brenda familjes, jari e sheh me interes memorialin për dëshmorët turq të grushtit të shtetit. Në faqen 6 dhe 7 do të mund të lexoni meta nuk ndalet, kthen në kuvend dy ligje të tjera të majorancës. Mero Baze shkruan në faqen 8 dhe ngre pyetje në artikullin e tij, pse Berishës meta i duhet vetëm si shërbëtor. Në faqen numër 8, Artur Ajazi shkruan Lulzim Basha ka nisur betejën si ministri i financave. Ilir Ryzeiri shkruan në faqen numër 9, memoriali i turpit, ndërkohë Alfred Peza po në faqen numër 9 shkruan pse Partia Demokratike do rikthehet në sistem pasi të ik Meta si president. Në faqen numër 4, Braçe, Lyrëzim, a e mban mend këtë kontratë, bindju ligjit e dorëzohu për para gjykatës për Rëshen Kalimash, ishte 418 e bëre 900 milion euro, do të mund të lexoni në faqen me numrin 4. Faqa numër 11, Ismail Kadare në faqen e parë të Le Monde, të jetosh në diktaturë, kam qenë me fat, krijova letërsi normale në një vend anormal. Gazeta prestigjioze franceze Le Monde ka kushtuar faqen e parë dhe një intervist dy faqe,
që ishte shkrimtarit shqiptar Ismail Kadare në një rubrik të sezonit të verës të titulluar Shkrimtar të mëdhenj, biseda të mëdha, gazetaria flet me Ismail Kadaren sa i përket krijimtarisë së tij letrare, një ndër shkrimtarët më të mëdhenj shqiptar. Jeta dramatike e Dianës, një ruse nga Tirana, nga kalvari i ndërmimeve tek rrethi i shpëtimit e vajzës së apasionuar pas librave të sportit. Në faqen numër 10 do të mund të ndiqni Diana Tarasovën ose Dyrzi, gjysmë shqiptare dhe gjysmë ruse, e lindur në Tiranë më 23 shtator të vitit 1963, është fryt i dashurisë një tiranasi dhe një nuseje, ruseje. Do të ndalemi tek gazeta liberale, denoncime pas zgjedhje. Ndërsa i ka ndërprerë protestat në rrugë, kreu i opozitës është i fokusuar te denoncimet e aferave korruptive të qeverisë. Bashkë flet për projekt ligje që do të luftojnë krimin dhe paratë e pista, por konfirmon se nuk do të hyjë në zgjedhje vendore të 13 tetorit. Qëndrimi opozitar mbetet i njëjti për zgjedhje të parakoshme dhe largimin e Ramës, që pritet të përshkallëzohet me protesta në shtator, do të lexoni në faqen 4 dhe 5 të gazetës liberale. Mustafa Nano shkruan si e kam njohur në suplementin Ide dhe Debate, ndërkohë polemika e Eugen Merlikës ku gabon nga Clementin Mile dhe opinion nga Angelo Panebianco. Profil nga Reldar Dedaj, Rakip Ip Ip. Intervista në faqen 4, Rama Ndarje e Shqipërisë nga Maqedonia sjell destabilitet. Bilanci i suksesshëm i UET-s për ndërkombëtarizimin, 1 milion euro bursa, ndërkohë nga Preç Zoka editorial, eksperimenti i opozitës jashtë pushtetit në faqen me numër 3 të gazetës liberale. Do të shkojmë tek MAPO Weekend, e cila shkruan një muaj pa politik, si po pushojnë shqiptarët këtë gusht. Gazeta MAPO analizon situatën e turizmit në vend dhe flet me specialistët më të njohur të fushës në faqen 3 dhe në faqen 5. Profil Voltana Ademi si kështjella e fundit në faqen numër 9, MAPO Letrare nga faqja 13 deri në 22, intervista Rudolf Marku, poezia ambicioze për intonacione të reja. Një vajzë për te imbrëmjes, kritik nga Mark Simoni, Murenate, tregim nga Dacia Mariani. Ese nga Italo Calvino, përse të ledzohen klasikët, do të mund të ledzoni në MAPON Letrare. Opinion në faqe nr. 2 në Ton Palushi, nuk është puna të buka zoti basha, por të kurthi i të ardhurave. Koment në faqen 8, rreziku nga nënvlerësimi i supermacistëve të barë, doktor Arben Ramkaj. Miodrag Soric shkruan në faqe numër 8 të bësh botën të pasigurt. Vladimir Putini, 20 vite në pushtet. MAPO Aktualitet, enigmat e memorialit viktimat e grushtit të shtetit në Turqi, faqe numër 6, faqe numër 7. Si po lirohen të fortët e 97-ës, emrat që kanë lënë qelit. Intervista me Agron Shehaj në faqen 12, si i gjej të dhënat për skandalet financiare të qeverisë. Në faqen 10 dhe 11, do të mund të lexoni takimi i parë me Baban. Do të ndalemi tek një tjetër gazetë, siç është ajo Standard, rast unik në botë është kryeartikulli i gazetës Standard, vasalitet pa apo pazar, pra pa skenat e plota, bashkia ungre monument e liqeni 251 ushtarve të vrarë në grushtin e shtetit 2016-ës në Turqi në faqen me numrin 8 të gazetës Standard. Aktet e Ilir Metës në faqet 2 dhe 3, presidenti mburoi kryesore e interesit publik dhe armik i PPP-ve klienteliste, flet ekspert i arsimit të Zhapaj në faqen 8. Ndryshimi mesatar detyron maturantët të shkojnë tek privati ose të emigrojnë. Raporti i KLSH-s në faqen 10, qytetarët mashtrojnë me sigurinë e barnave. Në faqja numër 5, konferenca e bashës, po hidhet para e madhe që të përçahet opozita. I rebeluari në faqen 4, Bushati ironizon Ramën përmes Ismail Qemalit, dia antipodi më i qëndrueshëm për ballë krimit. Në faqen numër 8, sociale e teatrit kombëtar, Rama shuan dyshimet për fituesin e tenderit Basha, do padisim arkitektin daneze. Premtja e Zez në faqen numër 7, ngjarje tragjike, 4 të vdekur brenda 24 orëve, 2 persona hidhen nga pallati. Do të ndalemi tek një tjetër e përditshme, është gazeta Telegraf. Kryeministri Edi Rama, nëse Maqedonia e Veriut çel negociatat para Shqipërisë, mund të destabilizojë rajonin në faqen me numrin 2. Ditmir Bushati po në faqen me numrin 2 thumbon rilindjen, forcimi i identitetit kombëtar nëpërmjet arsimit, kulturës, themeli i projektit të rilindjesve në shekullin e 19. Kryebashkiaku Veliaj, investimet në kryeqytet do të vijnë tashmë në çdo lagje për të përmirësuar jetesën e qytetarëve në faqen me numrin 6. Kryeartikulli i gazetës Telegraf është erdoganizimi
i Shqipërisë dhe John Turqit shqiptar. Zëri Amerikës, enigma e memorialit, qeveria shqiptare ngre në Tiranë për viktimat e grushtit të dështuar të shtetit kundër Erdoganit. Kjo ndodh për herë të parë në Shqipëri, ndërkohë që në jug ngrihen varrezat e ushtarëve grek dhe në veri përmendore serbo malazeze, profesor Zamira Çapo dhe Kozeta Zavalani, këta të rënd mos valli kanë eshtrat në tokën ton, koha që patriotët të veprojnë në faqe numër 6 dhe në faqe numër 7. Politika e ditës, presidenti Meta kthen në kuvend PPP-n e rrugës Orikum Dukat. Valbona Sako takohet me përfaqësuesit e shoqatës Durrësi, Bledi Sulaj. 13 tetorit respektohet nga partitë për zgjedhjen e krizës, Xhelal Mziu, së shpejti zgjedhje vendore dhe qendrore. Ekonomi, qendra e Barnave, 117 milion lek abuzime dhe ilaçe të skaduara, bankat rrisin kostot e transaksioneve në kesh për biznesin e vogël, tenderi uniformave të policisë 300% më shtrenjtë se 6 vitet e fundit në faqet 8, 9 dhe 11. Suplementi mjekësor, kush rrezikohet nga aritmia, simptomat dhe tre trajtimet që kurojnë sëmundjet rreth rrethësyve tregojnë sëmundjet e veshkave dhe anemin, shëndeti i mendjes në moshën e tretë. Opinion dhe koment, Shqipëria është parajse mafjes nga Alibeja, i qeveria përgjegjëse e dështimit të integrimit nga Kleda Gjosha në faqe numër 4. Mozaik dhe aktualitet, Lefter Maliqi bëhet bllokoi publikimin e përgjimeve nga Bildi, Hasan Luçi revolucioni studentor francez në 68-ën, Poradeci, poeti i lirikave gjallë do të jemi edhe 500 vjet të tjera, Enver Troka, të mori me kala në ditën e pelegrinazhit, kickback me kosto të çfryra është edhe më i rrezikshëm, profesor Çef Dezekaj në sport, kategoria superiore krizë cilësore. Ndërkohë Ali Aslani, njeriu besnik i Ismail Qemalit është një kryeartikull tjetër dhe poemave Hakërrima dhe Vlora Vlora, dy poema të jetë të mira. Këto ishin dhe gazetat për ditën e sotme, të cilat mundëm që edhe ti ledonim dhe të shihnim artikujt e tyre kryesor në mediet të ndryshme dhe undam pikërisht me Ali Aslanin, njeriu besnik të Ismail Qemalit, por edhe të poemave Hakërrima dhe Vlora Vlora. Dhe hani, pini dhe rëmbeni, mbushni xhepe, mbushni arka, të pabrek ju gjeti dreka, milioner ju gjeti darka, shkruan Ali Aslani në poezinë e tij, një ndër poezitë më të bukura dhe për mua është nga më të arrirat që interpretohet mjeshtërisht nga aktor nga Reshat Arbana. Kjo poezia e Ali Aslanit. Ju falenderoj për vëmendjen, ju falenderoj për telefonatat tuaja, ju përshëndes kudo që të jeni, ju uroj një zgjidhje të problemeve dhe ju uroj një ditë sa më të bukur. Ju falenderit, bashkë, mirupafshim.